Extra Lir. Tool Tool, Deutsch Bier. Pit për pit, Dacia. Vozit Dacia Duster me qmim të një pizze në dit. Kredi për 20 minuta. 5 vjet garancion. Një vit kasko dhe një servis falas. Automita. Kujdes ko, panik jo. Të përkushtuar për më të mirën tuaj, Petrol Company në vazhdimësi bën dezinfektimin e pikave të saj, duke e respektuar në përpikri udhëzuesin e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë. Është etike që të gjithë ti përmbaheni udhëzuesit për vetëmbrojtje dhe bashkë ta kalojmë këtë sfidë. Kujdesuni për veten dhe të tjerët. Petrol Company. Profesioni dhe hobi jam shumë ndryshe prej njëra tjetrës. Pse me përshtat veshje me punë, kur mundem mas pari me përshtat ato me vetë. Stili ka qenë që të mund pjesë e rëndësishmë karakterit tim. Kur e kam gjithë stilin, e kam gjithë vetë. Mirëmbrëma të nderuar shikues të Radio Televizionit Duke Gjeni. Jemi me edicionin e të entës në Debat Plus. Jemi këtu për të diskutuar për shkarkimin në kohën e pandemisë. Jemi një ditë pas gjithasaj çfarë ndodhi dje në kuvendin e Kosovës dhe për të diskutuar lidhur me gjitha zhvillimet. Kam të ftuar Milaim Zekën, Zotri Zeka Knatësi që të kam në studio, dhe Astrid Harashin. Astrid Knatësi që u kam në studio. Gjithashtu. Bashkë me mua është edhe kolegu Fidan Rama. Fidan, faleminderit shumë. Mbroma më. Që i pranishëm këtu. Merr pak mësim prej Fidonit që i tha mbroma par mbromjen e tha me thodhën ty rex. Thojmë namën mu. Jo, skes. Skënder Husenit. Skënder Husenit. Skënder. Kështu që thojmë namën. Unë e Zotri Milaim. Nuk po se jam zot nisës. Deri sa jemi në këtë format i ftuar dhe unë jam, po e them, Niko Qiri këti emisioni, të drejtuam me Zotri, ashtu si që dhe i drejtuam me Zotri. Pa problem, këtë punë mi thonë Zotri, kjo pësu shok. Po, se këtë kohë një gjëgjit të lëmërë. Shok, shok. Kështë që kështë shokë, shokë më vilajmë. A e ke pritë që ka të shpejt do i vindë të fundi qeveris kurti? Po tash kur rëdzohet një qeveri ose kur rëdzohet një njeri, shpesheri thoi njerës të ho dhe fmit kur në rëdzohet në banes atë thash. Dhe me këmi të rëgu fmiv që atë thash pa i të rëgu heq që u rëdzu. Dorën zamër edhe ju, edhe une kam qenë edhe musafir në emisionin e juj, bas diso ditve të kësoj qeverie, po e citoj vetën një diçka që e kam thonë, besoj u kujtuat të gjithve. Në qoftë se taksa ja ka thy qofen Ramush Haradinajt, kam thonë që Albin Kurtit kam jathy qafën edhe bushtin kurrizor. Dhe më thonë, këte kam thonë pa hynë pastaj në analizat e tjera. Dy dalime në falë që për dojë. Dy dalime në me zotit Aradine. Aja, nuk po bisnë. Jo, për qashe takse shë dha. Po, po. Zotit Aradine s'ka përmtu që takse kom jekë, po u vendos kotinje. Kurse zotit Kurti, pa fushonës ka përmëtu Amerikanëve që ka me hek taksën. Nuk të dy dalim e ndryshme. Po, jo, ashtë dhe i dalim halo ma i malë së kësë si pas meje. A pajtohem, as pajtohem me Zotin Haradinaj, ashtë tjetër problem. Por, që Zotin Haradinaj e ka thonë edhe para ndërkomtarve, edhe para Amerikanëve, edhe ma ka thonë mu personalisht, unë do të bi viktim e taksës. Unë e shkoj në shpe, por nuk e heqë taksën. Sepse ai ka qenë i bindur që taksa ka qenë pozitive për çështjen e Kosovës në raport me Serbinë. Jo që taksa ka qenë penges për ndërkombëtarët. Prandaj mbi bazën e kësaj, unë e mbështes se Ramushin për qëndrimin e ti, pavarësisht se... E ka po matematikë dhaj. Po, oke, se mas me e ka qenë qëndrimi ga bushëm. Po, po, veç a e ka po në folë, gjatë mandatit ti, u bo taksa, pani që ta që pëthojnë, u bo taksa, edhe shkur zhjetë se japi dojeqe, që ta për taksin, për jep dojeqe, edhe të bështë i kurizohë. Po, zotë i Kurti, fushat,
që ka premtu edhe mjeç vetar, ju ka premtu që toksë do ta heki. Kryetari i partisë tuaj, sapo ka bërë një postim, do më dhe nështu e që gjithë nau, që i vjen asë një minut më parë. Të dashur miq, shkruan Isa Mustafa, besoj e keni vrejtur që në për media, si do mos në për rjetës sociale, po zhvillot një fushate orkestruar kundër LDK-s dhe strukturave të saj drejtuese. Jezu Krishti dhe të thoshte, fali o Zot, nuk janë të vëdishëm për veprimet e dyre. Ibrahim Rugova sigurisht dhe të shtonte, mos të merëmi me ta, të rinjë janë, kanë kohë të piqen. I vëmendshëm për situatën në të cilën ndodhëm shkaku i pandemisë, ju drejtohem me lutje për ta injoruar këtë propagandë që përveç se përhap të pavërteta tenton të krijojë përçarje në këtë kohë të vështirë për qytetarët e vendit tonë. Vendimet e LDK-s si gjithmonë janë në të mirë të LDK-s, dinjitetit të saj, në të mirë të Kosovës dhe në funksion të ruajtjes së raporteve të Kosovës me partnerët tanë amerikan dhe me vendet e BE-s. Duke mos dashur të ngarkojmë qytetarët e Kosovës në këtë kohë kur të gjithë po ballafaqohemi me armikun e shëndetit dhe jetës sonë, ne nuk po kthehemi në të njëjtën formë sulmet që po na bën si LDK. LDK-ja si gjithmonë do ta ruaj nivelin e saj të komunikimit, domethënë është një status shumë i gjatë. Megjithatë, ju uroj të gjithëve shëndet, shpresoj të kaloj këtë pandemi me kujdes, durim dhe besim në Zot. Me angazhimin tuaj të përkushtuar, LDK-ja do ta kaloj edhe këtë stuhi e do të ndihmoj Kosovës të imunizohet prej virusit përçarës dhe ta shpërthejë izolimin e saj prej botës. Besoni, ka shpresë, LDK-ja është shpresa e Kosovës. Me respekt, Isa Mustafa, kryetari i LDK-s. Duket kemi qenë në studio nëntor vitit kaluar, pas zgjedhjeve gati. Ja një muaj ditë. Dhe ku? Çto më duket kemi qenë bashk. Po. Edhe pa ta thotë saksisht, thash më bë përshtypje ku pi merr ton këdojm zoti Mustafa. Ku s'ka lënë sa pa i bë zoti Mustafa shta? Edhe për ndërtojnë qëvëri me ta, ku ka ditë, shë ka bëndodhë me ta. Mu, sinqeshtë, më ka për përshkë, unë e kom luftu publikisht Isa Mustafën, nuk i kja se përgjësis, qëndraj, së më pajtu me vendimit e ti, po asë një vendimun desët, së kom një qatorp, pra më kom isha kurti në parlament të folë, që tha vendosë Bradeshi e Prapashtica. Që i Bradeshi e Prapashtica, asë kërë 55 ditë për pora, pëse hini me ta, pëse u bojnë me ta, është marra me lujtë rolin viktime. Se unë e kuptonë, kësë studio, edhe pap, kësë studio për bje pas 4 mujë me marrë. Kuptonë, këtë qëmëri s'ka me qëndru, marrë së prellë. Maksimum i kuptonë, vitjeri. Ka kesh e marrë, ka kesh këtu me mu, pëse që shpitëm këta. Se në komundet, se këtë do në krejt vetë, ponja, që që vitohet dhe që jetë, ti është jetë dush me bo, ki bo partneritet, në komundet shmi sëllëmu, që a kemë veleu kënë, edhe një ditë pas jetë, pas e mati mandatin. Tash, ti për të mi sëllëmu, veç a kemë veleu, na? Pëse se la pra, a kemë veleu, ku ka pandemija, tash, që anë ka shëllëdje, s'ka, nuk ka kushte për më majtë, sa anë ca, nuk ka kja, e njëse me kajtë, dhe që mështi dhe mu me kajtë. Edhe, se nuk e la, që ta kemë veleu, mu bëj që të di që mi shaku, pëse se la. Ti që pita Kosovën. Sepse si pas vetëvendosjes, sepse si pas vetëvendosjes, kishte një plan mirë të organizuar me presidentin Thaçi, si pas vetëvendosjes, me sti Isa Mustafës, Abdullah Hotit dhe Agim Veleut për të quar vendin në gjendit e jashtëzakonshme. Dhe kjo, si pas tyre, e qënë të FSK në veri, duke kryuar incidente në dretnike dhe më pas do hape i rruga për implementimin e një marveshje që si pas Albin Kurtit, vetë së është e gaqme për në nënëshkua në shtëpin e bardhë. Këto të rritë e konspiracionit. Unë mendoj edhe jam shumë i bindur që vetëvendosja e ka fitu koronavirusin e viktimizimit nga ona lidhjes demokratike të Kosovës. Do me thonë, dë vetëmin sand që e ka morë, dë vetëmin shkoll që e ka morë prej një pjesët LDK-s është viktimizimi. Shqiptarët tradicionalisht dhe historikisht i dojnë viktimat edhe i dojnë kufomat. Ake po si të vdes të një njeriu, tonë e bojnë gjenozën e mirë. So ka qenë gjallë, pjesa dërmu se e shojnë. Lidhja demokratike e Kosovës, në gjdo fushot ka thonë për navronë shiku, në ka vronë shiku, në ka bokte. Për më cëgo të falë. Nuk për fulli për pjesën tonë, se ti je të regu burri e ndopi që soj pjesën. Kush është kofoma, Milo? Rolin e viktimes. Kofoma, kush është? Falë, falë, rolin e viktimes. Kofoma e ka lujt gjithmonë rolin, do me thonë, e ka paracit vetën viktim, kofom, lidhja demokratike, në raport me partin demokratike. Tash, shumë jam dakord me Astrit. Dje, me të vërtet ka qenë neveritse, me po, korin e orkestrum të deputetve
televizijës vetëvendosje, të cilët të gjithë njëri pas tjetrit kanë vajtu me përjashtim të rregjepselimit. Dhe kjo ishte identike. Shka si gjepselimi ta si dali lëta, për shka? Jo, po për shambull ishin gjendje me bothirje në mënt luftës e të kufomave, të kësoj e të asë. Po që kjo është gjepselimi është, a la ka do e 98-ën pra paqan, grupin ku po, ku i bashku, grupi i kushoas me këta. Po tash po. Shka gjepselimi ka apdore që në 2004 ka thonë, nuk bona me le dukën me shkije, o po me le dukën. E kam një lutje, më përcil që po flasë, më po flasë për djenë në kuvend, nuk po flasë për historitë e kalume, dhe djenë në kuvend, ishte identike, si kur njeni i kishtë thonë grus, imagino se po vdes edhe vajtom, edhe ishte shtri kë në arkivol. Kjo fillon edhe i thotë burri zoti ke qenë, a qëfar burri ke qenë, kjo po fillon me qojtë, tha o ti njëri nuk po menoj që ke qenë ti, po tjetër kanë po e imaginoj e po flasë për ty. Dje, luftan mes dy partive politike, lë dy kë vetë vendusje, qitja ka qenë gjithë mund të Kadri Veseli edhe të Partia Demokratike Kosovës dhe sidomos të presidenti Thaçi. Do me thonë, shtizat thyheshin të presidenti Thaçi. Ju i një argat Thaçit, ju i një kjo. Po bja, ka qëta argat e Thaçit? Pse bune koalicion me ta? Unë po baja në... Po dhe po baja në alish, po. Po, këta... Shumë drejt ki, shumë drejt ki. Kjo e ma shtrus, edhe s'ka godzim, më këpëton piti dhe s'par. Kur është ma shtrus? Kur ti më, pa unë apet thëm, sa për vje marra, 5 pas jabi. Edhe me shumë të shumë. Po e citon në Ramur Sharadina. A i ka marrë për me e. Unë e këpëton e dhe këtu, këpëton për këthys ka qenë. Për këthys ka qenë dhe vjo zosë moni e Fatmi Sediut. Që kalon rrugë Fatmi Sediut. Qëta ty përkëthys, në morën qafë, që nga prunë këtë ditë. Edhe Vjosa Osmani në morën qafë? Përkëthys e u konë... Edhe Vjosa Osmani në morën qafë? Shabën kanë më të imu për më të në parlament, situata pa situata, jo ma qoj që i ka në ekipe Kelmendit, Kosovoja vendimin, nuk ka vërtet që ka sharku, ashtë më tha që në ekipe Kelmendit. Na, në kërësi, në konë antaj kërësis. Na kemi borë në formatim, e kemi largu në kipe Kelbendin, Alush Gashin, Valtan Beqirin, edhe me mëru Lutfi Aziri, Bëja Bukoshi, Hakit Demoli. Edhe normal që vendimet e qeverisë, ka me nëshku kryeministri, po nda kryesia kemi kërku, e që më kryesia gjallë, ku e bërë isha gjallë, fatë mjësit dhe o gjallë, kajtë e gjallë. Dhe më thënë, është pytë kryesia për e se me marë vendim shtë kërë? Na me kemi mendosë kryesi, na me dojmë ndru, me dojmë e bërë formët të tip. E jo tash, roli dhe viktimës, të kajtë e parlamentat të, të kajtë, jo ka shaku, hashtë më thaci në kime. Pse për pajtore këtu Vjosa Osmanin, ku e problem? E le ose qëta tha, ku beten thirët e njënave, Fërdënia, këto që Gjakov, në qëtukënëve, e ku këtë i të idea që ke zemën së kërministresh, kërëtoja komunës, ministrë, shkabonet të përdo, tash ku pëtë kopë zori, pi përmën dhe viktime, kjo nuk ka korak. Po të për Vjosa Osmanin, apo? Jo, tja tjetërën, që përpër të edhe mi përbendan, tash ku për ju kopë zori, përbëj viktima, mësë lu një rrën e viktimin. Ty, zoti, Zeka, shoku Mirem, se ti me shok Kiqev. Nuk ka korrekt me thonë që LDK-ja ka luajtur rolin e viktimës, edhe LDK-ja, edhe LDK-ja për ka marrë shkollën vetë vendosë. LDK-ën është e vrane, mu nga shkel më motar, mu nga në gjytë më mbra, ku pështu, nuk ka luajtur rolin e viktimës. Zotin e të më ka rujtë, së së më ka rujtë ropi, por. Shoko asë tretë, ndëgjo. Jo, shoko, jo, unë e më zotni. Ndëgjo. Zotë, unë e më demokratë dhe LDK-ja. Po, veç, më falë, ti nuk mund nërë absolute me koma zotni, se unë nasë në dimenzion të ta spjegoj pse. Ti në ive vetën këtë që tha zotni. Ju bre, unë e bon... Për ta vjota, ja ti e super zotni. Ja, unë e bon a shako, se ndëgjo. Ashtë e vërtet, shumë e vërtet që si ri kam qenë në verest. Edhe jam shumë krenar që në vitin 1983, 83-ën, mbas vizitës të pari më hallashtis me Enverizëm, ku i kam posë vetëm 21 vjetë. Këmë të që publikisht që këtë dhe bilinë një qënë. Por, tani në të kalumen për këta dy kolegët e mi që janë gjenerat ma ere, deri në ato vitet, 78-81, kanë qenë dy rrugë. O je ko komunisti Titos si kur krytari jëtë, o ke qenë Enveristë si kur Milaimi. E 95% shë ka qenë? Enverista.
95% Kosovës? Jo, jo, ti ti sta. Në partinë lidhje komuniste. Po, ka qenë struktura, se tash me me stanisin pizatë të tjeshtë të tazë, një të sofon. Po, baj shakos. A, po e vren që ka, nuk po lem fort me jashojt kryetorin. Po, jo, absolutisht. Jo, jo, une... A ka një afrim... Po e përqenë viktimizimin që po e përshun të LDK-s? Jo, jo, o të se ka shumë të LDK-n për vendendohë se viktim. Më në dipë fidonë në qarë mendimi shumë të viktimizimi. Ideja është që një farforme, vetë ngritje emocionit për LDK-s ka përbë një lejë viktimizimi. E dhim se, sepse vetë deklarimi tyre që po nashkelë vetë vendosja, është një lejë marje e shtafetës së viktimizimi. Dhe një farforme, kur ti ngrit emocion, naturisht ti thunë, zdo më konë viktima e dikuj që pa drejtësish po më shkelë. Na kemi thonë gjdo herë që gabim ka qenë forma që është o shkarku, zotë e vediu, absolutisht e ka shenë gabim. Rude, dhe pa, e pa pranushme dhe pa pajtushme për se cilin. Edhe unë dëshka unë kërëtari dhe kësë vendë, zotën Mustafa, e kështë të rekë partit. A po, a këtë topin e gjushin, po, topin e gjushin, që i ka po e besha kje veliu, pa marra. Qërë, kjo është... Jo, Antoni, që le është... Antoni, tiki pre, mrejqen. Kjo është pozicionim politik i tyre, i vetë vendosë, mire thash. Pozicionimi politik i tyre është ky, ata kanë të drejtë me mbrojt veten, natyrisht edhe gjuhën oponente. Po, po, mos më sulmoj mua. Ju keni të drejtë me mbrojt veten dhe me sulmu të tjetrin. Po, falë sekond. Dëgjoj. Po, lën ti me Fidonin. Po, pozita, pozita jeme me ty nuk është ta bravata stri. Po, lën ti me Fidonin. Unë para çes kur zoti që qen ministër, ky lyp vot, i kon poezi. Unë kam ministër. Ti ke begim me mbrojt partin për viktimizimit. Do të kërkoj ka mbrojt, ka foli vetë realitet. Realiteti është sipas teje. Po për milaj mi sosh realitet. Për mua s'po më kon realitet. Sosh realitet. Me rrëfjalimin e zotit Rude në parlament, fakultet tjetë, mrena këtu në sol, ti astri sa po bërë ofendim dhe kolegëve tu, dhe kolegës tonë dhe vjo, së Osmani dhe Albin Kull, sa po jo ofendove. Jënë kom përkëthys, jënë kom kështu, jënë kom kështu. E shko përkëthys, jënë përkëthys, edhe ti ki punu dhe shta kamarjerë para se mu ministrë. Jo pa kom po të rgjera. Ani qka? Kum shakut se me? Kush ja ka një spidi kuj? E kushta? Gjdo kush që ka kalu një sfit? Po ti që shtu e tha, që që formë e tha. Në dhe me këtë asion, kur zhoj në konë, jenë konë përkëthys edhe nuk ka asë lejë. Po ku shkakut cement, ku shkakut tulla, ku më botë regjera, këti ku më botë, ku më shqit kjep, ku më shqit pandizjona, për shka marrë kjo? Po pëse du tash me ta përmen? Jo, unë e di një një. Pëse pëja përmen, për Albin Kurti ta ka qenë përkëthys, ajo dhe vjetë në zidhë s'ka. Ali, okej. Ajo është të kryministrin dhe tyrë, e njëjtë është kretare ku vendit, njërës ndryshojnë, profilit ndryshojnë, po e as Albini nuk janë në këto pozicione që ki dosh timi bu. Po, jo, po, ndosh jashtë që ka vëllë të mrejtë elektorat. Ti shë veti, ti shë bu, pra. Po, po, se që shimur vjo sa smoni. Unë respektoj institucionit në kusim e qëllit i vidi. Unë respektoj institucionit në kusim e qëllit i vidi. Këmë thirin në misë nërmari, tha që së është ora policora. E nuk kam qëmë, më po far filmi me amen temin. Për tha, kemi lehen. Okej, e ala në misën. Kaq, dhe me ka respektoj institucionit. E para. E dyta, zoti Kurti në diku shasht. Që amashtu se këmë ditë. E dyta, që përmeta zonin Osmani. Zonin Osmani ka pojnu e në sekretari zotit Fatmir Sidiu, këtaj qytetit. Ka pojnu bashkë me një vajtë që të mjekicin dhe një qikë arbrashin. Këshiltarit ka qenë? Jo, s'ka qenë këshiltarit. Këtë që lirin pak më mjetë. S'ka me lirin... Se pojnë e struktura, që është ashtë për zonin Kelbendi, që tha tha, që është të vërdet, letë këja, unë e konë kërësi, ku kemi largu. Edhe, unë e për do mi thonë kvaliteti, zonja Osmani ke me Zotin Sidiu, e shkollaj Zotin Sidiu me Zotin Thaci, me shkolla, me krejtë e qunë. Edhe, mu me... Zotin Thaci e ka shkollu... Ka qenë partner, kërëministër, kërë të shkollu. Ka dalë. Ju ka bu gogon Thaci edhe LDK-s edhe vetë vendusis, edhe djek dyke në sol e shishin Thaci në 3 metra të. Ju jo, po djek po thamë për në debat, djek tanë kërën Thaci... Njësë ati të koptë. Hashim Thaci për të të ka shkullu Vjosa Osmani. Për që tonin paranoje të Hashimit dhe tonin, kjo është vërtet. Po tush që Vjosa Osmani le ka shkullu Hashim Thaci. Ok, ka ku që më shkullu me fojt. Po, jo, jo, hajde për të regona, qyshe pas ka shkullu Mulaja. Ka dal, ka dal, a pon me dit qyshe ka shkullu Fidan. Qyshe pas ka shkullu Vjosa Osmani në Hashim Thaci. Ok, a barëve? Po, pytje. Ne, mund s'mu ka bërë paranoj a Shqiptoqi, se ati të kafë ku des a Shqiptoqi, shë las des e rritë, se që nëmë një keqë prapë se prapë. Se mu t'ja zohë kariken, po s'mu në ala, po gjatë pa qënë qënë depotet dhe qënë struktura politike, vish me a Shqiptoqi për mirel. Asi projekt se ka nëse ide, thaci, thaci, mund së të më thaci, asë më përshtypje, aja punë. Zonja Osmani ka punu në zyre zotit Sidiu.
edhe prej aty i ka fitu bursa që të Amerikanit që i proklamoj këtë në për televizionat. Prej zyres, kryetari i shtetit, ku ka qenë kryeministri zoti Thaçi. Po. Kështu që ato vendime për bashkëpunim me shtetet bashkuarat Amerikës dhe Kosovës, për me dërgu studenta ka qenë negociat mes Kosovës dhe shtetet bashkuarat Amerikës, kërë kanë qenë kasdista studenta. Ka vujtë me shkollit që i ka Brashit, ka bashkullu dhe një vajzë mjeki që ka pasbjani që ka për në zyre. Kështu, për këto, une nuk e tashme vëndim si... E që ka jenë krejt bursista ti ka dërguar që më thoa që ose Isa Mustafa, ose Ramush Haradinaj, kush do që ka qenë kryqë një të da? Ati tashme ka të tonë, nuk do më të sigurë të da? Jo më rejone, pa të vesë që nuk u bashku me zotin Mustafa. Në momentin e caktuar ne kalon zotin Mustafa. Kurse vjet ku ka zgjedhje të partisë, bëri negociata për me dalë. Unë çto kështu thon, po ju po çit di bëni çita për njerëz. Po ju smuni me çit. Pyetjet e tuaja për çitet e tuaja. Ka lidhje që shkon në Amerikë se nuk është ide pse u shkon në Amerikë apo politikan. Nuk e kuptova ti pse shkon në Amerikë. Po shkon. As ti lloj problemi. Unë mendoj që Vjosa Osmani edhe Osmani, jo, edhe nëse nuk shkonte me atë bursë më përmend, jo se i shkon prap këtu, prap i shkon politikanë. Në më dhonë, nuk është e ka bo më shumë politikanë pëse pas ka qunë i bursë prej kosë kërë konë në zyret presidentë. E, në kërë jasme di misha në mirë. Unë thash fenomeni që e kalon rrugë, fatë mirë se dhe unë, e kalon isër. Forma e cinizmi që po e përdorë ka pak për këthy se shkollë amerikanë, po lemë në kuptu që ta. Unë se na njohim politik gjatë që këtu edhe është që po do të shpjegoj fenomenin ku shoh Vjosa. Nuk ka asnjë rëndësie se kush e kon, çka e kon, çish e shkollu, çka e bën. Pse lezuat? Pse lezuat? Sot dje, Vjosa Osmani është pse lezuat? Pse lezuat në parlament lla? E cila ka fituar votat? Albin Kurti është po ashtu, njëri më i votuar në Kosovë, dashëm unë, dashte ti, dashëm unë, dashte ti. E kom nidhë për parlament. Kështu që nuk kam qenë më i votuar në Kosovë. Kurri pra më kohën se kom nidhë thotë që më i votuni. I ka marrë 400 sa mi vota. Palani më sa tuni më i votuni. Rogova është model, apo thoni tani. Ta shupo model. Jo, ju pe thonë. Po u di që është një problem tek ne, domethënë që përfaqësojmë partit ose grupacionet politike. Në momentin që ne analizojmë figurën e dikuj, qoftë brenda, qoftë jashtë, duke u nisë nga inati, në gjykimet tona e kemi shumë të lehtë me rshitë edhe me gabu. Për shembull, pajtoj me pjesën e parë të astritit që po thotë kena rritë e kena bo, por nuk pajtoj me pjesën e dytë që nuk po e thotë që lidhja demokratike, kryesia e lidhjes demokratike të Kosovës, ka pos shumë nevojë për Vjosën. Dhe më fal, po duke konsider... Shko kërë a gema stret. A ban me përfundu me një... Shkut me një kandidat tjetër. Kush ka marë më shumë LDK vota për i vdekje Strugovës sa Vjosa Osmani? Ermal, a ban të qoj mendimin dherën të kërë. Veqë ka shpoj pëjpës. E, po tani po ndërhyn astriti. Po ura kjo për ndërhyn. Jo, a i ndërhyn, Ermaldi. E, pse për shambull, pse nuk e nalen këta në gjatë docin? Mësë me dollë për i partije, pëse shkun mi bo aman zaman. Këta i kanë lo me dollë nga lidhja demokratike e Kosovës gjitha figurat të cilet këta kanë mendu që janë të djegura. Vjosa Osmani nuk ka qenë në djegur, nuk ka qenë figurën djegur dhe ka qenë vazhdimisht kundërshtare e kryesisë lidhjes demokratike të Kosovës dhe konfliktuoze për ta. Pja u përmeni një moment, që ndoshta juve ju kujtohet. Edhe kur ka ardhur Donika Gërvalla për ty në sallë atëherë kur u kriju skandali dhe ndarja e lidhjes demokratike të Kosovës, në qoftë se ju kujtohet Ermali dhe Fidan, ka qenë me Vjosa Osmanin. A keni po 2015 apo 2015? Kur u rre me Karrika, 2006, ja, 2015. Karrika 2015, bravo. 2006 ndoni. Jo, më fal. Çatëre un po foli për fenomen se ndota, besoj se më çan Facebook i un ditëlindjen time nuk e di. Çka po të thon këtu? Po do më thon, po do më thon se po ti sha un kryetari partisë. Edhe të sille i Vjosa që shashtë sille, unë e kësha preashtu nga partia. Për deri sa nuk e preashton nga partia, për deri sa Vjosa ju ka sjell gjitha ato vota, për deri sa pjesa dërmuese e analistëve dhe e njerëzve mendojnë se mes me kon Vjosa ju kishi psu fiasko, atëre nuk është mirë me gjujt poshtë. Do me thonë, valla Vjosa s'ko kur farë vlere, fjeshtë, e unë e vini pyqe e kom. Pse nuk i morëm votat që i mori Vjosa në zgjedhjet e kalume? Ako më cimë shkatë, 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 shkatë. E por, nuk e gjujti kërkush Vjosën.
E dyta, e përmendën kuvendin e 2015-s. Ka qenë me Donikin, e ka bërë një grup efori i folklorizëm, media, shmedia, shkoj kuvend aty vesh me bu filma. Kude? E dhoni e më konë kundërisës, për nuk shkova marë pjesë i kuvend. Po pëse se largurë? Pa, pa, e dita që s'ka forcë, s'ka më dikim, pëse me shkote me bo filma. Po, unë jetoj për filma. Unë jetoj për me dalë qashi, për me s'pjotram kuj që i konë bo keq me vedia. Pa vedia dhe mundoj, po. Për politikisht si peqeti kuj, pes pas qapi. Si peqeti kuj televizion, ta trakanarin. Si peqeti kuj Facebook, më spirë të mu. Unë se më kam jena me ta, asa kam interesan. Problemi është që nuk duhet me bo folklorizëm. Unë e kështu përmend fenomenin që ka ndodhë me Zotin Sidi, që ka ndodhë me Isa Mustafën, që ka ndodhë prapë me zgjedhje, se e la dhe Donikën në rrugë, Gërvallë dhe grupit tjetër, nuk hinin kandidaturë për kryetar, edhe bëni matematik për personalitetin e vetë personal. Edhe nuk ka korrekt, nuk ka korrekt tash, momentin e fundit, se kjo kretë kohën edhe negociata ku kam fillu, ku kemi qenë këtu studio, në studio ku kemi qenë, kjo kretë kohën ka lyp kontra edhe ka lybu mas shumë ti për më bu me vëvën. Pra më pradhe edhe Arben Gashi, shefi grupi parlamentar, që ka qenë ndër i thart me një grup njerëzve për më bu me vëvën. Koalicioni. Edhe në momentin caktuar i la Zoti Kurti. Se Zoti Kurti është një nacisoid që veç vjetër e tonë, edhe kërkon së shë, edhe tipe 200.000 vota nuk jetë Zoti Kosovës. Pa për njësë ka, 200.000 vota, si ka 200.000 të këja. Me delë njësër Zoti Zolja Osmoni, Zoti Araqia, kush do me delë? Jash firmes, Signes, Coca-Colës, ose Letë Kës, e shë kumëri. Kaj këto partit, me vëvë, me kaj këto partit jenë bu, për mi shkatru Letë Kës. Letë Kës si Coca-Cola, brand. Qysh? Si brand, si brand tash. Dikjetër, kërë që Letë Kës ka më bjetu, edhe pas e të Araqin, edhe pas Zolja Osmoni, me i paracit kunder argumentet e mija. Nuk ka korrekt, po, me qitë pilat krokodilit, e me thonë, o, situatat bashkohë, pëse me falë, pëse së ullim e qitë partë njënjë tonë, me thonë, një afer para, ose që shëtë dha Zoti Kurti, që dirke kontradit në pjalimin pra më të fundit, që ka jo këmpa, në një emision të ju një këmpa, kontradit, tha Bradeshi vendose për pashtisa, mas e tha, 58 të para, pi fillimi këmpas probleme, pas ullim, unë me krur me ulla, këtë ka probleme, me krur, shka problemi, ti tash, në që se i, bashk, partner, ti du shmullin në negociume, edhe ka që ki 7% aksioneve, po e më më shkelë, sonje, nuk kom dinitet, ti pe që është, që s'ki guxim, në një, me Gërnjellin, që e pata po dhe një plus shumë bukër, pata po me Gërnjellin, pata qitë reklam, ti përdo mi shti fjallë me Gërnjellin, që ki rajt Gërnjellin, që prom ta me metrë kom shkrimi me ta, po se ki rajt njën, i këtë në heki taksën. Këta që shkelin, që shquen, Nasrit? Kush? Këta që shkelin, që shquen, ndryshe? Qyshqume, kjo atë shka është një këmurë... Jo, qyshqume, se kjo problemit e viktimizimi që nëspegoj prej fillimi, dhe me thonë... Nuk, pasani këtë... E thashtë dhe njerë, absolutisht nuk pajtona me formën që është shkarku Zotë Veliu. Këtë që ndrojnë në do që i spegove... Jo, ashtë në problemit e njërë, ashtë... Të garantë që nuk po, Zotë Veliu... Po, dhe këja duhet me dalë prej rolit të viktimizusit gjithësësi, pa tjetër dhe me marë lidrëshimin, me marë rolin një subjekti i cili po largohet për shtatë qëtë shtë. Nuk mi atëton më viktimizimja. A ke përfirë në Kosovës, koalicioni shpesës? O bo, o bo. A ke në qëta që shku në prapashtis? A gjem Veliu po më shkruan? A gjem Veliu po më shkruan? Vota nominale, a gjem Veliu të më shkru, personalisht. Vota nominale nuk sjell fitore për partin. Përqindja është ajo që e bën rënditjen. LDK në zgjedhjet e fundit e ka përqindjen më të ulët. Unë e deshta diçka me thonë për Agim Veliun, që se në leja. Kështu marrë ushtë të pasë sotë, më pojë. Kuvis 5 gata asë tretë. Qali të se e marrë Pijakovës, pak më lakë. Po, dhe... Jo, të Pijakovën prej obrinje, se jo mikë për shkak pandemis, por rinë katonë. Falë, urdo. Ja, ja, falë. Ja, të shpëllohë. Arbërësi e Gjakovore, kam respekt për... Nuk ka korrekt, kërë me agjuj topin Agim Veliun. Unë Agim Veliun se kom taku fizikisht prej vitit 2017. Jo, mi sigur, se kom taku. Po nuk ka korrekt, Agim Veliun, Agim Veliun, Agim Veliun. Se edhe këtë kohën edhe negociata, e hirin në koalicion. Edhe të dite... Tishtë kush korrekt, pa i thonë. E dite kush është Agim Veliun, piti dhe s'par. E sot të të dëmijuj topin, se kjo po strategi mes Albinit e Vjozës, me hi në të kë, me hi në të kë... Jo, nuk mënësh me thonë, nuk mënësh me thonë Albin Kurti nuk që nuk e di rënsin dhe rolin Agim Veliun dhe LDK. Po e ka di, sa e ka dhe shmimar elektoratin e rëj të LDK-s, e me thonë Fidan, një ministrës si Agim Veliu, një njëri figurë fuqishme brenda LDK-s, në cilin vetë i theke ma heret, nuk po mëjmë me vendose, po para qatë problem. Pra ndaj, kjo bjenë mërë absurdisht. Maspori, për opinionin, po i thamë dy gjera. E para që fol Agim Veliut,
Vjosa Osmani është kryetare e kuvendit të Republikës Kosovës. Ashtë Agim Veliu, aj i cili nuk kalshu pe në postin e kryetarit të Parlamentit Kosovës. Vjosa po. Vjosa ka thonë, une nuk jam fare interesu me asë më bo kryetare, vetëm letë bëhet koalicioni, LDK VV. Ni, e dyta, besoj që ju dy si gazetar, ndoshta keni informacion që Borrelli është mësiti kryesor që e ka bën koalicionin vetë vendosje LDK. A keni ditë qëtë informacion? Borrelli, Edhe qysh? Që unë po tham që Borrelli ka mojt takime sekrete në Prishtinë me Lutfia Zirin veç edhe me krerët e vetëvendosjes. A keni pasur informacion? Jo. Unë jo për vete. Mirë. Thërre Lutfia Zirin, edhe pyte, thuj, a ke pasur takim edhe a ka qenë... Kjo ka ndohë pak ditë pra se me u zyrtarizu koalicionin. Exakt. Kur e, Agim Veliu, krejt hatrimi i notet e vetëvendosjes ndaj Agim Veliut, a di cilat kanë qenë? Vetëm për shkak se me kam gullësi, ka që shtojmë na kakoqit, edhe ka thonë që po nuk e morën postin, që na takon të krye parlamentarit, nuk ka koalicion. Ajo që nuk kum pëlqen të astriti, është përdorimi i dy kuteve, i dy matjeve, kuran figura e Vjosa Osmanit dhe kuran figura e kryetarit Isa Mustafa. Qëndrojnë ato që i tha për Vjosën, qëndrojnë 100%, por në anën tjetër, shikoje ardhjen e Isa Mustafës në kryet Lidhjes Demokratike të Kosovës. Isa Mustafa nuk ka qenë antar i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Isa Mustafa ka qenë minister i qeverisë Bukoshi, që ka qenë 100% kundër Ibrahim Rugoves dhe Lidhjes Demokratike. Dhe fare në fund, Isa Mustafa ka qenë këshilltar i presidentit Sejdiu. Dhe thyrjet mes Isa Mustafës dhe Vjosa Osmanit e kanë origjinën, zanafillën e vetë te koha kur po thot astriti me shumë të drejtë, te koha kur Vjosa ka punu si asistente e presidentit Sejdiu. Prandaj, kjo është pjesa e analizës time. Këtu është po në mënyrë absolute që kryeministri Kurti ka dosht me përdor ministrin e punëve të brendshme vetëm si alibi, vetëm si sebeb për të arxhu qeverinë. Nuk bëhet nomi me thotë të vërtetën Albin Kurti. Dhe levizja vetëvendosje, nuk bëhet nomi me thotë që ne e pomë që Lidhja Demokratike që në ka një këpuc që në ka vro komen. Dhe na nuk mujtëm me ecë, me vazhdu në qeverisje duke ta palu, se për na vro në komen. Pra arsye se, krejt dy janë të mund me akuzu në Lidhjen Demokratike të Kosovës për krim të organizume, për hajnije, për korrupcion. Por, ta akuzosh Abdullah Hotin, sa është pjesë e krimit që shë ka bu sëtë, kolegu i ti, Hake Abozi, në një postem, e që unë Hake Abozi në kam qujt vazhdimisht në gjdo studio televizive që ka qenë koronavirusi i Albin Kurtit. Koronavirusi ish katrimit të kësoj qeverie. Duke unisë, duke unisë nga e kalumja ati që u morë me qësofar teorisht të konspiracionit, në ndë që e ka rajt Albin Kurtin se ka lidhje të forta me Amerikën, sepse në Kosovë mundesh me rajt kanë dush, po e të them që ka orë një njeri nga Suedia, Se i besoni që Albin Kurti nuk e din, kush është nga Abazi? Më falë, Albin Kurti... Unë në qështë e kundër dhe, Abazi ka qenë lëbusi më i madhë që këto dy partit bëhen bashkë, edhe pare se të futët në... Fidan, dhe dëshpja bo avokatin. Fidan, i doshër. Me aqë sa kim pas diskutime, me aqë se kim përse dhe kim indi. Ta përfundoj këtë po të ndodhë më renda, përse unë nuk e di. Fidan, a dini... E din sakt kush është Zoti Abazi. Fidan, a di sonjet... Edhe Zoti Kurti mbi gjitha, ka disa njerës tjerë për atë që i beson më shumë se sa Zoti Abazi. Edhe nuk e besoj që ka rë puna që Zoti Abazi të ndikoj të Zoti Kurti dhe të vijë dhe të kjo punktu. Unë kështu e shof figurën e Zoti Abazi, nuk e bëj ka që shumë të rëndësishme si shpo e bënë ju, por nuk e bëj as dvogl, naturisht. Unë e kompo pozicionën e ti kështu për vete. Unë e deshta me morë disa shembuj, në qësh ngritë njerë, besoni diska.
e Fidan, ti dhe Ermoli jeni vetëm rrofshin e gazetarve, a? Dhe i qëtash po? Po, edhe besoni që ju nuk mundeni me e imaginu, si veç te ajë mbreti luajve, ke po në filmat vizatum, se qëfar lufte e poshtër bëhet branda partive politike, po, për me ungrit për tjetë. Samanar, po. Pej momentet duke a morë karriken, njëra që shi afrojnë liderit karriken, e që shi afshin setren, e që shi thojnë frizure nuk e ki bashkë që të mirë krytar, e deri të intrigat e koridoreve se ky tha kështu e ky tha kështu. Të gjitha partit i kanë këta paramilitar, po për të shku deri në fund, po i thëmë disa shemë. Ok, po më vazhdoj e mirë. E para, Fidan, ka orë në Kosovë edhe ka vlaqit, edhe ka hongër në strojcen e Zotit Pacoli, një person nga Stokholmi, ndashtë të thamë edhe emrin, po po, e, folit me emra, po me emra, i cili e ka rajt Pacolin që ka qenë deputet në parlamentin e Suedis. E ka rajt edhe sot opinioni, po të hysh në biografinë e ti dhe pyeti shumë njerëz, mendojnë që Avni Dervishi ka qenë deputet i parlamentit suedez. Avni Dervishi ka qenë eksakt si Vjosa Osmani, një asistent në një parti politike e cila ka qenë brenda parlamentit të Suedis. Do më thonë... Vjosa tha që me jetë ka qenë asistente i presidentit. Asistente, po prit dhe... Po, nuk është eksakt, është e njëjtë. Të shu po bini në fjallë të ju e po këndërshënë. Jo, bre, Fidan, jam të marrë të thasë. Ja ti ki lidhja që a kështë i thonë. Po, po, veç paralelës është e njëjtë, që i vetë e thatë ka qenë asistente. Më falë, bre, dhe unë jam të full pëse kanë rajt Albinin. Mirë, po me interesonë me dalë dhe aty, pëse po e lidhë këtë personin. Që pëse për të na, Hakia, i ka thonë Albin Kurtit, që unë jam lidhje me Rockefellerat, edhe sot shkrujke, sot me ledzuti, sot që ka shkrujkaj, thëjke, gjatjetës ti me 20 vjeqare, në përbot e në Amerikë, dhe me thonë, këta reshtat, të lonshin ty me kuptu, se Hakia Bozi ka qenë një figur shumë e modhe në bot, apo kuptan, si kur unë tash, mja njësë dhe me thonë në ty në studio, që unë në 82-ën kam ikë dhe prej 86-ës unë kam taku Astrid Lindgrenin, që është e vërtet e Igmar Bergmanin, me shku me ishitu në men Bekim Fehmiut, pse unë kam taku Bergmanin. Ka qenë punë ime... Qa për përfshin Hakia Bozit? Hakia Bozit. E jetë e bo personaj kryesor për prishe kësaj ku? Po, po. Qysh? Hakia Bozit... E ka shtje Hakia Bozit, Albin Kurtin me shfarku, a gjenë veliju në për? Dhe gjënë. Qka është problem? Hakia Bozit i ka stërpik gjithë LDK-n, me gjdo prononcim të vetin, në gjdo studio, në gjdo shkrim në Facebook një, dhe dyta, shkaktori numër 2, është Vjosa Osmani. Pse? Sepse e ka trimnu Albin Kurtin. Sjellja e Albin Kurtit, në mënyrë kaq të ashpër, me ndërkombëtarët, po edhe me partnerin Lidhjen Demokratike të Kosovës, ka ardhë si rezultat i trimnis që ja ka dhonë Vjosa Osmani. Dje, edhe po e përfundoj, mendimin, Vjosa Osmani ka pas një shans historike në politikën e Kosovës, me dalë folklore dhe me thonë, unë prej sodit nuk jam antare Lidhjes Demokratike të Kosovës, po kaloj onë vetë vendosje, o do të krijoj parti të re politike. Sepse, Ermal, momentin që unë kam nisë me folë në parlament si i pavarur, unë nuk kam komuniku as me Fatmir Limen, as me Jakub Krasniqin, as me kryetarin e grupit parlamentor, nuk kena folë fare me dy deputetën veç jëmë përshëndet. Me Zafir Berishën veç jena përshëndet edhe me Haxhi Shalen, por në zyrat e grupit parlamentor, të nismes nuk kam shku, sepse Fidan, po që brenda strukturave të partis, duhet ju bindesh vendimeve që i merë shumica. Prandaj do ishte e moralshme, shumë e moralshme, shumë e dinitetshme, si kur Vjosa dje tjepke dorheqje nga saja komedon, ashtu kështu.
Vjosa, unë pju garantoj që nuk ka me vazhdu rrugën e vetë në lidhje demokratike. Po edhe me shpikry argotin e dreqit. Argotin e dreqit, pikrymë Albinin, e ta shpimuar kështë një pjesë elektoratit, se plesh me vendosin. Plesh me vendosin të kë. A dhe ju mendoni që Vjosa Osmani nuk do e vazhdoj rrugtimin në lidhjen demokratike të Kosovës? A vazhdojnë, sa vazhdojnë, këtë problemi saj. Sa problemi imi, absolutisht. Po kush është, unë e di, edhe nuk e koma dushimish. Unë e ku se mbajtu me kretojnë partis, unë e s'ku marrë pjesë në zgjede, ku ka fitu Isa Mustafa kunder Fatmir Sediut. Së mbajtu me Fatmir Sediut, nuk kom pro Isës, Isa Ardë, sa mërë me adha që i vynë asriti, edhe se marrë një vendim ku të mirë të kërësi, me 21 antarë kërësisë, ose me 95%. Unë e kom prospektu. Unë kom luftu me lupu drejtë sa arë vendimi. Po ka arë vendimi, unë e kom prospektu. Nuk ka korak, që dhe me Milaimin. Na një bukur shlimati. Unë e Milaimin, me shlimë probleme kom. Shafuarim në tavullin. Nuk ka nevojim në shmitit edhe opinioni që shia. Shafuarim në tavullin. Na mujmë prish njësër. Po, ato e kemi rezervat personale. Te pedel kundër vendimeve të kërësisë nuk ka korak. Nuk ka korrekt. E para, e apelun rolin viktimës. E para, e dyta, ti shtoni në njësa... Se apelun rolin viktimës e stritë. Oke. Mundu me sëqaruni se në sistem demokratik funksional, edhe këto që farë pëndodhin me zojnë Vjosa Osmani, po që që akalon, letë këja, përshë. Ndodhe. Promë, zoti Mustafa, tha, që e ka dhe... Te uta rëgohë më stritë. Te uta rëgohë më stritë. Motra e shopë të tënde, njëve që i ki e krejtë. Po, është votu prekëdoratit LDK-s, edhe ka votu në kundrështim një vendimit të subjektit politikë. A o konë që ka zërë Osmanit që ka thënë fajtë? Dhe tjetra, të utë rëgovën nuk mund t'i afrot figurës e Osmanit, pavërësisht që vjen për një familje që jo pësë është krasimi që do të spikur dhe në fund që e kini gabim, edhe ti edhe Milaimi. Dëgjam, dhe në fund, dhe në fund të ju thëmë se unë me... Kupet kona, falisat. Jo, jo, kupet a kona ti pithu pivë do biçit të utërgojnë edhe këtë që ka i me lëgohës. Unë nuk e bëjë avokatin kërkujtë të heqë, po ku menoj që se keni gabim dhe menoj që kom drejtë e thamë. Po, mos më analë një ato. Vec mu nuk kom dëgjurën të më tash. Jo se këtë analë vishë po përfondojë dhe vazhdojë, dhe në problemi s'ka. Dhe më dhe të spjegova rasën e zërës të utërgojës. Ka shku, dhe më dhe është një vendim në cilin së respektu për ato që tha ti maja. E dyta, pozicionin dhe rolin e se në elektorat LDK-s të Vjosës nuk e të zakton as Isa Mustafa, as Agim Veliu, as Arben Gosh, as Kërkushish, as Fatmir Sediu, janë njerës që votojnë, mësë haroni. Në zgjedhjet e 2017-ës, ka pas përshpëtime prap Vjosës Osmani me Isa Mustafën, është vendosë në numërin 63, është vendosë në numërin 63, 80 sa konë dhe i ka marë në bitë 60.000 vota. Në më thonë, ajo konë një porosi që kjo e konë elektorat në jo, në bi 63.000 vot e ka marrë asë. Tjetra, tash ka qenë barë që listës, i ka marrë sa mbi 100.000 vot. Dhe me thonë, ka një përkrajet elektoratit të LDK-s, që pavarësisht vendimeve të një kryesie që është aktuale, ajo nuk pajtohet, dhe kjo nuk do me thonë, Milaim, që e njëtë e du gjithëshysh me shu partinë. Oke, a krymë e dështë? Doshta, nuk thash duhet, thash do të alëshonë. Ja, da është dalem. Dë thotë ti i bindu që do të largohet nga LDK. Nuk pash duhet. Mirë, në regull. A do të arshon ajo duhet. Mirë, a do të arshon ajo është qështë e sajtë. Por unë mendoj që nuk keni të drejtë dhe nuk ka të drejtë asë kush që ti gjuhet në qavë dhe thotë ti zgjuzon ose nuk është korekte mos me mbrojt vendimin e partisë. E njëta mundet me undëshku me votë kur të vinë zjedhët ashme, pikërisht pik të elektoratit të saj partijë. Me gjitha të Vjosa Osmani asë njerë nuk ndëshku për elektoratit. Nëse cilën po që zjedhë, po vishë ka dola ta kryune. Nuk është po gjuhu, po shkërma vishë ta kryu dhe 30 sekonda dhe vazhdo në sëjdi. Nëse na jetojmë në demokraci, nëse na po flasim për elementi demokracisë që pajtona që në LDK gjithmonë nuk unë kështu. Në LDK, në krasim e partit tjera, ki pas mësim e diskutu, me kundrështu, muqu me refuzu, gjithë shka. Krasum për subjekteve tjera politike, kur ka folë, është me thalë që në PDK. Kur folë Kadri o Saramushin në AK, puna është e kryme. Bile edhe logiken të shprejurit e një kënë njëjtë, cëtë liderve. Lenë më vendimin. Apo këptan, prandaj, duhet me e pasiv lirë edhe këta që farë po bën Zonjë Osmani, depotet e gjevdyllet e tjere, cëllet nuk po pajtohen me formën si ka vendosë kryesia, për të njëtit nuk bën mi gushdu dhe me thonë dil një piktuit, e kuptan i këtë.
Kërkosh tani biçit. Është vetëm elektorati ai që i nxjerr nga LDK-ja dhe i shtin, kuptojeni këto? Okej, okay, akryen. Akryen. Ja, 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 Përmend Rosin, po veç ndonjëmi ka thyë urdhërin e partisë. Po për me dit figurën e Vjosa Osmanit, po, kush u Vjosa Osmani po. Në zgjedhjet e vitit 2017, e dini në çfarë pozite ka qenë listë, i ka marrë hiç më pak se 64147 vota. Në zgjedhjet e vitit. A bëjmë pauza, lalo tash tut, tash po çesh vitin. Ja, po shkoj komplet për të ngjej vota të sa. Po shkoj. A bën me shkudi këso herë me kujt kam riku. Okej, okay, po dalë se të vota ka kemi. Në zgjedhjet e vitit, Osmani ka marr vetëm 5522 vota. Duke përfunduar në këto zgjedhje që i ngjen edhe votat e partisë. Domethënë, në zgjedhjet e parafundit po duam ja ngjej veç votat e kur ka qenë jo në kryet listës, gjerë, jo me dimi jam. Asë për dukë e bëllu, oke, që do në fakte o bëllu. Ani dhe adhëm për folim e fakte. Hajde. E po anë një, që kësë zonja Osmoni u kohen, ku pa të lipi për ashtu të utën që votoj kunder në vendimit partisë. E tash, kjo në gomë shatë të mune, me zbë shkatë bëjmëne. E para, që nuk ka kona keq. Ba, shka që koni Ibrahim Rëgova, që qika Ibrahim Rëgovës, s'ka një dhe. Kaj komplet përshat... Kaj përshatimin? Pa, bale, ki dokument që që YouTube, atash është interneti, ashtë... Nuk ishtë dje ka fonar, po. Që që tash, nuk kemi më magoa, s'pina vinë lajme, tash. Është interneti, e qërim tonë, kush që kemi thonë. E para, e dyta zonja Osmani, që ka qenë 81 në list, edhe që ka ma 64.000 vota, që ka pas aty shumë edhe gra tjera, që ka me analisës LDK-s, shqojmë gjatë 30 ditëve fushatë, sa 15 sakon, gjatë të zakonshme, sa ka pas pronuncime media, ajo, edhe sa ka pas këtë LDK-ja, që ka forcë në zoti Mustafa. Se nuk lurë në pak rralë, sa të ka bujë, ka bujë të bukon që shumë dhe Dorantina Maloki, ka bujë të bukon Lirja Kajtasi, ka bujë të bukon... Ama ja këni erën e forcës, së ty bëse kështë kur në listë. Për nere burni vjosën ju se kështë qitë në listë parë, kur... A marrën dhe dukja, ta me mende ma se të arqinë me vjosën, ka për zhjede. Unë për politi për vojës time. Oke, dhe dhe për politi... E pëse me lajmë, unë më pajtu me për vojën tonë, ti më së më pajtu me temen. Jo, po unë për poli mrena struktura të kuvendet. Po me si pas qapë, dhe dukja forcë, me si pas qitë të kërët listës, ku kishë marrë me këto vota? Që me del një, s'ku të... Po s'ka qenë në 100 listës... Da shta si kishë marrë 150.000, po një 89.000 kishë marrë, prapës të... Figura e dy të votonë vishë konë... A di shka se dhe me mje që kom su, pi për e më rëgohës, vishë durimin, ka shqie dhe prapë, klasëm... Fidan, ju të lidhë këse keni qëtë... I me ta Fidanit bërë që me vazhdu... Kjo zërja së mëni, rëgohë a gohë, a thë kënë përshatë, sa si program se ka jam... Te logika demokratike dhe politiket që për fatin e keq nuk është e instalume në Kosovë, se po të ekziston të logika jote ose imja disave, ka pos edhe shans historik Partia Demokratike e Kosovës. A është të shnosh, me lejmë se për ndërpeq kërë gjikë që për spjegoj. Po, absolut. A ekziston për shdo proces, për shdo po gjohë jo. Hera e par. Po. Jo, a ekziston e rapor. Exakt. Sa më s'pe bovi, ose pra prerit parë? Po, për shambull. Po që shma, aponi, aponi, arëzoj që vëjnë e i sa më stovë, një demokrat qëllë. Une vetëm kundër argumentova me një gjo që e ngriti Milejimi. Po, sa është e raport, Milejimi u pajtu me mu që ka tha, që ka thash, por nuk është ta instalumi si kulturë të na. Po, dikush du të me bo për e rëtë. Po, që shme ka bo, a ka bo me demokrat qëllë. A tërë e prajnë, e një si vlerë që ka është e bo. Po, që ka tisha unë në shëgojni që me vazhdu mu instalumi politikë. A ka votu kundër demokracionit. Po, tisha unë kryptor. Po, tisha unë kryptor. Po, tisha unë kryptor i Partisë Demokratike të Kosovës, në vendin e Zotit Kadri Veseli, që ka pos po ashtu dje një shansë historik, që si vjen kur ma ati dhe për dëkës. Mas me vëtu emocionin. Bravo. Do diljen foltore, dhe do të thosha qytetarë të ndëruar të Republikës Kosovës, unë jam kunder vëvës, e kunder lidhës demokratike të Kosovës, por përshkak të situatës, përshkak të pandemis, përshkak se këta pëmendojnë që ne javë kena dhejz fitilat nërmje veti, ne do të votojmë kunder. Ja, se ka të jashtë pak maj meqëm, se ka bukit pusi... Jo, shumë maj meqëm. A dipse maj meqëm. Jo, për meqëm në tonë njëna. A dipse maj meqëm. Se në gu shplu, se i shdole a jajme që këmë thonë para 13 dhe që shiki ka po vetëndosin.
E që të s'ka gëzu? Jo, be, jo, jo. Gabim e keni. S'ka gëzu për shtohë problemi. Gabim e keni. Gabim e keni. Roli opozitës, Milei Mjedin, së kohën në partij. Osh gjithmonë me rëzu qeverin. Sarë t'i vjen më sija. Exakt. Sarë t'i vjen më sija. Nuk vetë si t'i penolli. Po, nuk vetë si t'i vjen më rëzu. Opozita është që kjo. Milei mi tha me rujt. Pavarësisht që ka obligim. Jo, jo, se ka obligim nga fjalimet. Falim për logjikën politike dhe demokratike. Sa njerëz të PDK-s i ke dëgjuar djetë u fol në seancën e emocionit? Asnjë. Dy. Po Memli Krasniqi edhe Petri Omza. Pse më fol ata? Dy njerëz veç kanë. Edhe atë, pse më fol? Po ka fajin e besveti. A keni dosht? Edhe këtu në kor topi s'është më pogoll. Edhe në diçka. Edhe i parë u kon zoti Veseli që u dal me datën 6 tetor në orën 22, ka thonë opozitë rumet. I kum humbë të më shushme. Edhe Ermal, a di çka ka qenë djeni në bazë të analizës dhe kënd vështrimit tem, çka ka qenë një diçka super e çuditshme. Çka? Qëndrimi i Partisë Demokratike të Kosovës. Do më thonë çudi negative. Vazhdimisht sulmohej PDK-ja, vazhdimisht sulmohej lideri i tyre që sot është president. Shpirtru. Po lider shpirtrora dhe i LDK-s, por sulmohej për trallti, flitej për një marrëveshje sekrete. Që se ka po kërkush, heq. Që se ka po kërkush, e që unë e dje e publikova sepse është një marrëveshje falc, e cilës ju ka referu dje edhe kryeministri, edhe ministri i punëve të jashtme. Ka qitë prajnë i vjetë, që se ka qitë frajke majke, a më cajtë të më shkata e Frankfurtit. E një anëmar vitit kalu në ka qitë në shkorë. Me 20 pika. Frankfurt e Alemajnë e cajtë. Po, dhe, ashtë që di fidan që këta të pakten, duke e po atë levizjen e arsytimit politik të kurtit nga jo se ishte ministri i brendshëm arsyeja pse u prish koalicioni, e në fakt në fjalimin e vet doli te grenelli të shtëpia bardhë të Trumpi dhe të marrëveshja sekrete, këta asnjëri nuk u ngrit me dalin foltore dhe me thonë, je duke ju referu një marrëveshje, ja ku është marrëveshja, që është falcë. Nuk e besoj, më lejmë që një në fërru bashkësajs. Nuk me besoj. Jo, ata për mojë kohë shumë. Sepse kjo është, ju publikë që një vjetë, po është që shumë. Ata se në marrë hesh. E kemi në telefon se cilat marrëveshje dhe nuk e besoj që atë marrëveshje. Draft, propozim që ofrim kush e ka lëshu. Fidan, e kanë shpërëndo me të modhe. Nuk e besoj që ka ratë. Nuk e besoj që ka ratë nivellë dhe me besu zë dikur të ishe ka dhe qka të vërtetë. Nëse e ledzon, am dëgjon për shka për flasë. Për flasë për një draft marrëveshje që është u dollë në telefonat dhe ti e kje strit. Po që ta thamë... Po nëse ledzohet në nërresht aty një fmi e ta se pranon, dhe është i bindu që se eksistonë. Lena mo një kriminisër, si që është tukë. Unë nuk e besoj që ka referu asaj marrëveshje. Unë e besoj po. Zoti Kurti besoj din, diqka më shumë. Nga jo, edhe... A pi do këtë vanë, a pi do koronavirusi me kanë, këne edhe, u që atonë quni me folklorizmin i vetë, tha, po në burë, pejimin, a petë, tu se një anë, në otë burave, që kjo budalaki për mu, o otë burave. Në të në quni që ka bo dje kumë budalakia? Për mu, po, o otë burave, së kone vendimi. Për mu ka qenë kalkulimi vërë. Ja, për mu arë folklorizm. Për mu cërkush, po, se budalaki. Zotë i Glashi, unë, kësë për raportës, ka me Armen Glashi. Aje e përvatësën partin, nuk ka nevoj me bo folklorizm aty në momentin cakur. Ti pëthu që Agem Veliu tha prejvi me shpot bradeshit. Po tja, pas ka dash Kosovën, a i maj madhe, unë më konë kriminicër, kur zbi piqëris, ka i ti marrë me të mirë. Fyrje të kanë qenë trauma dje në raport. Po kësë ka guzim, se kjo hi, e ka rajtë edhe Gënjelin, e ka rajtë edhe Pompejn, e ka rajtë edhe krej këta, edhe ta shkuj ka arë zori, që du të mi në shkru, s'pë mundet. Shama po, pjekin në nërkëtajnë e partisë, edhe mjallon fajnë, a kemë venjot e të vjetrëve, kjo atë torpë, edhe këtë lojë ra, edhe Zoni Asmoni, edhe Agje Avdyli, atë qëtë nga djali në një asë për një gjokë. Atë janë shonë edhe potetë. Nuk e një gjokë, së këmë taku për aktimit, edhe ku i mjallon fajnë që pleqëve të letëkës, masa marë, po që këllë të vjazi, kjo për me adhej, negociat e kënë kryj, jenë kryj në fshatë Amerikanë, e në shpi apostoloves, ka zonë me amen, bjamen, në kokë kryjë, edhe ka qenë koktel, mas koktel të shku aty, edhe negociu... Sepse mund të thuj njerëzit të qysh Boredi... E në të fjazit, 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 të fjazit,
Nuk e kam thonë me spekulime, po e kam ditë me fakte, me argumente. Të njëjtën gjë ju tham që kumar i qeverisë të kurtit ka qenë Borrelli. Atash, a është kjo konfirmimi këtyre proplaseve pikrisht se ka bo Borrelli që pëndryshë Amerika? Jo. Që me i ka dhuzo më të bëjës apo qka o puna? Në mënyrë absolute jo, pju garantoj, atë sa unë kuptoj në politike ndërkomtare, e që për cilët që një 35 vjetë, me takime private, ndërkomtare, gazeta që ledzoj, analiza gjitha, kush do që mendonë, që do të ketë përplasje në mes vendeve të bashkimit evropian, sidomos Gjermanisë, Anglisë, Francës dhe Washingtonit, për dialogun Prishtinë-Beograd do të gaboj shumë rand. Përplasje s'ka, po mos pajtimet para po shihin. Që të tregoj Fidan ku ka? Vetëm në çështjen në qoftë se niset njeriu me ardhmë në Beogradën Prishtinë, mund t'i bish nga Budapesti, po mund të vish edhe nga Ljubljana. Për destinacioni i krejt këtyre vendeve është njësoj. Dhe unë e pyet tham që kur të vje puna e nënshkrimeve, e draft marveshjes finale, të gjitha këto shtete kanë me qenë me një gojë, kanë me qenë pajtushmëri absolute. Sepse pja u marrë një shembull, te Rambujeja, ka qenë presidenti francez, Jacques Chirac, a i cili e hopi mbledhje në Rambujes, konferencën në Rambujes, a ka qenë kështu apo jo? Po, Amerikanët ishin aty, dhe Amerikanët vendosën. Prandaj pju them që është naivitet politik, fërkimi me shtetet e bashkurat e Amerikës. Unë personalisht... është në rrethon tjetër, 20 vjetë kanë kalu... Asë në rrethon, jemi të njëtë në rrethon, të jeshi bindu. Kënë kanë një administrat tjetër. Ja, dinë që unë e kom qefë monari pak se kjesë që shku. Mu po më interesan që është eshin ju që kanë do të thash prej ditës nesë me strit. Që është ka më bo qeveria rej, po më interesan. Edhe a du të me bo LDK-ja? Jo, qeveria rej... Do e banë LDK-ja. Unë më ndaj që kryministri du të më koni LDK-s. Pik. Në këtë kohë, se s'ka gjedhe. Qysh botë pas gjedhe? Jo, s'ka gjedhe. Qysh botë? Kushtetut Allah. Ka eksperta matë mjërë se une, që kanë ledzu, dhe janë variantat. Unë me mdoj që në Verasoni, qëllimisht e ka keq interpretu, e ka keq interpretu kushtetuten. O kënë, mikë me, ashe më thoa që në kej mija. E shu e ka mikë punë që të ke leo pa ashimit. Sepse, atë sa unë e marrë vesh dhe atë sa unë e di në konsultët që kam dëgju prej juristëve, presidenti tha që sot veçdha signale në konferencen e ti të shtypit që do të kërkoj formimin e një qeverie të re dhe unë mendoj që tha që do të japë mandatin Lidhjes Demokratike të Kosovës për themelimin e një qeverie të re. Pa e dhënë vetë vendosis edhe njerë? Unë mëse që japë tha që? Mundësisht nuk do të japë. Pa ka drejt realisht, në basë të interpretime kushtetuset edhe njozve të ishkretarëve gjukatës, më dojë, mos si takon edhe njëherë vetë vendosës që opcion... Jo, ati pse ki kam jo, pse si takon edhe njëherë, ta është për mendimi. Ta është po flasë, unë ekspertës për thëjtë, sa zëtë që më ekspert. Okej, unë jam i rest, po nuk jam ekspert për këtë punë, ka më atë mdaj. Parasysë e shqedhë dhe në majtë me 6 shtetorë, edhe i qeveri u formu që ka partiz fituse. Edhe qeveria fituse u shkakudje, që atë meri maj madhe, me 82 vota, hajtë me gjatë thë një, me të pas shkaku, tjep një farë vëndetit, po këtë këshin vesh këj mirke. Pa më nësot, ku pashtë dhe shkam boni për shtypi sëtë. Po ju ja botë këllocin. Shkam boni për shtypi sëtë dhe ma negative, pa më nësot, Federata Futbolit, kërtoj që i ka limi i probleme sëtë, e prashtoj në fjellë, pëse ka shkët Elbin Kurtin. Sa ma macetun i koha. I ka thonë au që dunë, realisht. Ka thonë diktator. E që shkarku Allah, edhe referi, edhe federat... Jo, nuk e besej që referi u shkarku për shakë se deklarate. Po është një farë regullë në FIFA, nëse nuk gaboj gjdo deklarim politik i referve, përzimi e ty në është një loj... Deklarim politik, nuk lejo deklarimi politik. Suspendimi... Mendimin e një, s'pas ka dajtë. Qysh? S'pas ka dajtë. Sa është mendimin politik o burë? Mendimi lirë, së është taj se ti ki përgjësi. Nuk është mendimi lirë me nasho nomen që ta shërmolli a fidon në neve. Qëfar mendimi lirë? Po se kemi përgjësi publike, po rëtish pa e tonë. Problemi ku shonë. Astrid, të regam qysh ka më bo qeveria me LDK. Qysh përshe koalicionin? A du të LDK për LDK më bo bashkë prapë? Me qëfë se Zoti Mustafa, pak me pasë dikim,
Inshallah kam pas dikim, inshallah kam pas dikim. Edhe kam i blu gjithë këta. Pa marr parasysh që nuk jam në struktura, unë mendoj që duhet të marr kryeministin. Nuk na jep zoti thotë që neve kryeministin, po e marrim na se i kemi gjatë në vota. Ja, vjen, vjen. As për vesë bëllë. Jam arrët mirë, anaj. O, pa ne më falë, pa ne dëkën, së bo as, jo, as e pëthaci, as e Moshadini, as Albin Kuri, kërkush kërë s'kini më bo. Exact. Le dëkë është akademi, e në gjepë vogë në bo. Qa për më thumë mërë mu s'kini më bo, në shta ne i servinë le dëkë o ne. Po, ti mirë se vjen. Po, as ta ti në vidanin, tha vjosa 108.000. Po dhe te i konë nisë, ma ki pas i kali vota. Do, le vete me hongre. Exact. A kështë që, më së besenin këtë informacione. Na me ty 100%. Po ti pajtuash, po dashka kaq. Kryeministin do t'i marrë në DKJ. Në prima, po dole jashtë partije. E para taksen e ka hekë zoti Kurti, që ka mashtru elektorati se i kërë për qytet e kësi malife. Ja ka kryu në punë AK-së, realisht. Jo, se ka kryu AK-së, se LDK-ja ta shumë përgjësi. Se LDK-ja prapë du t'i marrë për AK-në. Po, LDK-në e merë AK-në në qeveri edhe një faforme, nuk është më presionin daj AK-së për taksën. Ako është edhe një parat tjetër. Mu t'i marrë LDK-ja përgjësi, pa marrë as AK-në, as nismen, mi lyp votat me ne këta. Mi marrë përgjësina. Ja li bivor, ka mos më bëj. Për shkak të përgjegjësin, deri në votën qeverisë. Mos hajden qeverisë. Deri në tetor, deri në tetor, u bë të më marr përgjegjësin se tetor shkolse, nuk ose më shumë kandidat për kryeministër pa varur. Për shkak të më marr përgjegjësin, edhe më shpjegu këtij mileti. Ose me nismen me akën në qeveri. Se edhe kjo bë përshtypje negative vjet kuqe për të këmpse. Spekti vjet kuqe me Simiqin. Me atë në qiqin e me këta këtë të botës për ki, e për ki me shqiptara, ka marra. Budalakia ma e modhe e partive që qesin vijat kuqen me zvete. Duhet LDK e më rishërtu edhe opcionin në koalicion me PDK. Jo, LDK e të përgjësi në origina. Kujtje, të përgjësi e kuptova. Nuk e marrë. A beson që nuk duhet me përgjështu PDK në si opcion LDK e për kushtet? U paskone se të kërëtor, LDK e kësha marrë pas Se ma bashkë për të kënë kësha marrë. Mi janë thy qofën. Jo, është një forë. është një forë politike që me 12 vjetë pushtet që ka qenë legal, edhe atet jo legal, 20 vjetë, ka majë 108.000 vota. I ka do votus. Nuk më është me muhu. Nuk më është me muhu. 20 deputet i ka 4, a? 24, pa. Edhe nuk më dhe me hi se nuk ka Kosova veqe jamja. Po është edhe i hoqë edhe këti edhe këti. Edhe dy forësat e më dhoja. Mi marë përgjësin, edhe mi kry njëherë përgjithmonë. PDK-ja me gjasë nuk përdën me marë përgjësin, dërme ne në opozit edhe... Që PDK-ja përbëdën për afatgjate, përbëdën afatgjate, zdo me hi. LDK-ja du të mi marë përgjësin, qoftë dhe më akën e me nismen. Unë me akën dhe nismen, bashkë minoritetet, diku një 67 vota janë... 67 në rast se heqen votat e... Vjosa Osmanit dhe dy deputetëve besin 64. Po nuk i dihet, nuk i dihet se si votojnë, ndoshta kanë votu për mos rëzim, po ata mojnë me votu për qeverinë e re, këtu ndryshon, nuk i dihet do të dhe po. Por nuk pajtona prapë me lejmin ku tha, po dërë me marë për dëkën me shti kërë pyjtë dhe stritin, për mi a thuj, si kur se vetë vendosis. Unë me ndetë kunder të në Milejim. Nuk besoj që LDK-ja me këtë devizje ja ka thuj qafën vetë vendosis. Ose kunder ta. Sot e ki Albin Kurti njerin më, për themi, kërkum. Absolut. Më diskutum dhe më të popularizum në Kosovë edhe në saj meritjen më të madhe. Dhe më thënë votëve. Në këtë aspekt, LDK-ja nuk është që ka bo dam vetë vendosis me largim. Teoria në praktikë. LDK-ja nuk ka arrit. Qysh teoria në praktikë? LDK-ja strit. LDK-ja nuk ka arrit me spjegu sakt këto që për e thojmë na që të studio. Arsyet e vërteta të shkarkimit të agim velivët. Sakt. Nuk ka arrit me spjegu të sakt me spjegu. Nuk ka arrit me spjegu. Arsyet e vërtet të daljes. Deri në fund. Sepse në fund të fundit, Astrit, ajo që farë ne kemi dëgjuar në këtë studio është vëtëm arsuetimi për Agim Veliun, kërkesën për heqin e taksës, kërkesën për heqin e taksës, Agim Veliun dhe kërkim falin. Këto tri arsue janë për mërë. Oke, vëtëm pak. Qështja e heqis taksës është bërë si pas plan programit ku ka qenë edhe Lidhja Demokratike e Kosovës dakord me të. A është qëtu? Kanë qenë në Brezovicë, Po, vetëm se ka thënë që do heqet gradualisht dhe në fund do ketë masa reciproke. Ndërkohë, Lidhja Demokratike e Kosovës e ka braktisur atë që farë ka qenë plan program i qeverisjes. A është kështu? Për të ngaj që të prokurorës jeti, a po ajo me thonë ty. Maro, ti e foli unë i masaj. Në mërë, unë po plasë për sa në faktike. Ma një me të thujet, unë i masaj. Për sa në faktike po plasë. Oke, për të një unë. Do më thënë,
Kjo, çështja e parë këtu, do më thonë të plan programi, qëfar lidhja demokratike e Kosovës ka bërë është që pjesën e plan programit rrugës e ka ndryshu qëndrimin dhe në fakt është e pranushme që të ndrohet qëndrimi. Nuk jam adhurues i mbajtjeve të qëndrimeve të ngurta, mund t'jenë fleksibile. Me gjitha të, nuk është thënë prej razi që ne indryshuam qëndrimet. Ta marrim përgjegjësinë edhe lidhja demokratike e Kosovës që qëndrimet i kanë ndryshuar sa i përket çështjes së taksës dhe vendosjes masave reciprocitet. Masaro, që Vjosa Osmani baraz me Albin Kurtin kanë bërë thirrje në zgjedhjet e 6 tetorit, thirrje për masa reciproke. Do heqë taksa dhe do vendosen masat të reciprocitetit. Kështu ka qenë historiku i masave të reciprocitetit dhe zëvendësimi i taksës. Dhe më pas doli një qëndrim që u ndrua pak para se të bëhet koalicioni, kur Abdullah Huti, Skënder Hyseni dhe Agim Veliu shkuan dhe u takuan me Grenellin. Në rast se jam gabim, e thua. A kryme? Po. E pora, për janisim për teknikës që ka bove. Su majtëm për zuvis, për majtëm për val, hotel shari. Okay. E po, gabim. Mrekullaj. E dyta, po jo sonjet. Mirë. Këtu, ani në hotel shuari masa kësisht, okay. Hajde. E dyta... Në teritor të Brezovisës. Hajde, okej. E dyta, ne, ule se kom një kur... Kërmollis deshti me bërë reklamë hotelit për sa se për meni. A, në okej, okay, që marë për gjësili paguat marketing. E dyta, LDK-ja ka thonë, taksa duhet më largu pa asë një kusht urgjant. Me datën 13 kure mas, kure ka thonë? Kure e në fundit. Kur e në fundit? 13 mars. Mas që është votu programin qeveri. U votu programin qeveri. Programin qeveri për asharës për sytet. Kani ula, veç lëni të maj. Qëto pika 23 dhe 49 faqe se më kope, ajo bo plani ma që njësa. Lëni të maj tash, unë e për të me spjeguar që lëtë këja i ka thonë ku hi edhe në qeveri, ku e kone në kundë, për ditës parë, edhe apet dule e me, që ka milion rrug këta. Se kom ditë ku shëtë debatikt, edhe ka thonë që taksa du të mu hekë ku e në taku dhe me Grenjelin. Po. Du të mu hekë taksa urgent pas të dushim. Edhe nuk vijet e në pytje, ashtë asë të të qia, Fidana, Milaimi, në kytë institucioni, po më Amerikën së takonë në më prishë. Edhe, okay. Këto du të pifshi tanë, kush do të qoftaj? Ok. Du të pifshi. Edhe ka lutë, edhe me datë të trime ku e ka qu letër prapë. Prapi ka që letër që taksa du të muhek. Ti partner, peje, i shku ki lutë për ditë. Ja i kete gjujtë, më do të tova drejtë, shka si ki gjujtë, zëti Mustafa, ma që e thujë që zëti president shpina drejtë, zdi shatë e ke, edhe zëti kërëtarë, zëti profesor akademik. Edhe prom, komplet kontradik të bja. Ma ato që i tha, Bradeshi, Prakashtica, i kanë ndru fjallë, se kësë ka pas guzim, se që ata e kohen, nuk kanë ndru këta mërë dhe në atës. Që ta e kohen, që a kje velio kohen, që a Abdullah Hoti që shakoj, mas femjat që u bo prom, mas parlamentit, që ta e kohen, për shakë që kohen asë dërshia. Po edhe ju jeni kotë shta, po na kemi thonë një këtakse. Edhe këta e në kotë shta. Po për ti, o la jemi hisë, na kemi ti kush është. Po jeni hi vëcë me gjunjeri me Molotov, e me ta fut në gjysive, me hi me ta në koalicion, në falat, shumë mirë jam ka bërë. Po jetë institucioneve. Vili pak jam ka bërë albini që udosh me albo juve. Po më falë, në njëri që të gjunë, e në njëri që të thëtë, ke qenë udbash, e ko argati sërbise, po shkotnit në koalicion me ta, më falë, ko regula, ko etik, të une të lejoj, qëta shti me në thonë, Milaim, bolë se je kalli e magarë, veç me ma prejkë familjen, e me më prejkë në qështje komtore, po për jetë më këthy Sërbija në Kosovë, unë me ty nuk baj koalicja. E për shtash le dërkëja, se na jemi ma drumë që në kemë sotë dërëm, edhe për jetë institucionis, se kemi këqyrë vetën, po kemi ndoshtë institucionis, edhe kemi shkel vetë vetën, që të ke presidenti në goba, ko pa ko, edhe gurë të dzenë du të më përbi. Në fali sekund, edhe gurë të dzenë du të më përbi. Një lider në Balkan, një lider në Balkan, që është, baba të boj pytje, para 10 vjeta, 9 vjeta, i pytje tha, a ma i keq, karieristi a shpiuni? A thonë, si ju i thash, që ka vojnë më shpiuni? Tha ti, ala, si kemë su politikë. Tha pse? Tha se shpiuni, di që shpion, edhe rrush për ti. Karieristi o gjendje dhe grunë, e fmit një për karikë. A mo kërëllidh për të koca me minin, me atë penin. Po duesh për një drejt që të kërëllidh. Në koma, e ke dëgju fidante. E në Gjakov thoi du shpjap dhe më shkëmë atë kohë shmel. Kërë e ka kopë shtiponja, tha e minin, që ka tha që shtuan kërë të lidhësh për kome me të keqen. Kështu që... A dhe lisi dhe ke, sa ki se pësoma, pësoma sa te hapa bishti. E, prandaj... A me besanisme, më falj. Se dhe ne buka të dojë, di pa rrota të kej. A dhe pa sërka godal për shka i kisi. Më falj, këto e filozofi populore, po ermolit dhe ishta mjë përgjiz në kyqen që të abone. Në kuport të sakcesht në ndryshimi i qëndrinëve. Ajo që e thot ermolit... Në që të filozofi populore, këto interesant mini. Ajo që e thot ermolit dhe ajo që e ka thon Albini, ashtë 100% e sakë. Shka për shka?
Që keni qëndrimi për reciprocitet. Qa u dosh me bo? Po që shma kja vdolla hoti i mirë për to. E pro më tha që 50 ditëm ka jeki piti. Më falj. A, më normal. Ore, tema Ermali. Ju kretë për qëndi. Më falj, ju kretë për qëndi. A, kje velu, a kje botë gogo më një. E pro më, a i tha, a vdolla hoti. Tha, Skënderi, se jeni. A jetë të dorë për i krejtë që sëtoj. A kemë velu të shkimi po këgohë. Sa kemë velu, edhe nuk mundu me më thonë mu, si prom që lushin lojët. Jo, ata quni për i mirë, jo ki për i mirë, me shti për qabja. Për qaj së nda, nuk ka porrak. Edhe a kemë velu falë. Kush e boni, Isa Mustafa së dalë gjithë, Isa Mustafa së dalë gjithë. A kemë velu së dalë gjithë, lutë pja zini së dalë gjithë. E pi kaj të rënët të votat, kush qiti ty kuj listës? Kë mashtruesi i Tucani që s'ka guxim, zoti Kurti. Aha, më thash pas po thon këtu se tha ju e ju. Zoti Kurti çesh. Dy gjëra do i tham, një për punën e Agim Veliut ku ka filluar përçorja e tij me Kurtin, edhe me u përgjigjte psikja e Ermolit. Po folim për mënyrën institucionale. Ermoli tha që ju Lidhja Demokratike e Kosovës djen parlamentin e Kosovës nuk jeni tregu të Zot. Me e dëshmu para opinionit publik që nuk i keni fojet për prishjen e koalicionit, po i ka fojet vetëvendosja. Sepse, ka qenë shumë ndershme, me dole edhe Isa Mustafa, edhe profesori Abdullahoti, në foltore, me dole me thonë, me të vërtet ka qenë kështu që shpo thot Albin Kurti, po na kanë kërku Amerikantë edhe prandaj ne, kur na kërkojnë Amerikantë të rhiqemi edhe prej... Pse a tha me Arben Goshi? A? A tha Arben Goshi, kur i të vëndë qërinë? Po dje Arbeni ma shumë... A të shkjumë për qenaj, du të mi thonë Abdullahoj me këta isën, a? Po edhe Abdullahoj u dosh me thonë... A mashpaj, nuk ka për korrak me lejmë kështë me folë, nuk ka korrak se pocioni, unë grejtë, tha për shkaqë të Amerikanëve për toksë. Po që të smën me thot që su ko marveshja për reciprocitet, ka qenë marveshja? Okej, bërë, a që ta shenë regullë. A që ka pati, unë e me ty pëj matematikë, për tëritet, po të shpetu ti, a për të nësërë të unë një alë mua, e me vendosti për mua, pas më nëshë për mua, e po ta shërete vetë vendusja, pro që ti pepranën që fajtor për ikjen nga koalicionin ju. Ti ki pas përvoj me shumë lidera edhe Balkanit edhe të Europës, që ki qenë Skandinavi, a i madhi që është, falja dhe shope. Qysh i madhe në këtë gjendje... Faktor të mos me regjimi situatës. Falja, në këtë gjendje shëndetësore, me korona... Virus. Virusin. Covid-i në domajt, a shpithojt, a shpithojt, a shpithojt, a shpithojt, a shpithojt, ti për që është, për ti, përshkon në nënkretarjën e partijës, mi shkaku që ajë që të ka po kërministër. Përshkon për thëllë, ti me qëllime punë, ti përshkon për prejnë deket tonë, se ti spikin këtëzim, mu balovacu, në ato që i ke rajtë në opinion. E tash, a ki veliu, ju këta të vjetër. Ju këta s'kanë marë pjesën vota, vjose ka fitu. Po më su paskon këta, mi qitë vjose në nënkryt lisës, që që bo vjosa? Agim Veliu ka pos një bashkëpunim dhe raport super korrekt me kryeministrin Kurti. Më falë, se më du më lidhë në ta me lejmi që tha më herët. Nuk është e rastishme asë nominimi vjosës për kryeministrë, mos haro. Nuk është do sondajë, jo po e përmenë në stop. Po kush e ka bo, thash? O, ka dole. Kush e ka qitë? Po nuk ka rënsi, bre. A, s'ka rënsi, t'ashtu. Jo, s'ka rënsi, qitë ka dzej. Se sepë qëtë e bukë, për para... Se sepë qëtë e bukë, për që ndë qëtë ka dzej, se s'ka në qitë. Po qëtuan një miki ju ti, Mezir Fejza e nje. Po, bella. Për shëndetje i dashë, Mal, për cilë e këtë shkrym timin miku tim vjetra Astritit. O, Astrit, të gjitha do i bësoja, për që bërë shte lalli Isa Mustafës, kur nuk e kam besu. Ole, nuk jam të lalli kërkuj, ole, jam asë të arqfija, edhe që ndrej që të se më paskon të lalli në kuj, isha kone për funksionet që dhëtë vjetë. Jo me mishpat dhëmë të akuza, edhe une thëmë ato që ndi, une nuk e bëj kalkulim, por në kusëm i fort, ta japi dorën, por nuk mundet mu me arë zonja Osmoni ose X-i me fjallë dikuj tjetër, për me arë me makallë shpinë teme, që pini me edhe me kallë, jo. Unë Astrit, Astrit. Unë me Isa Mustafa, as lasë kom, as doj, as burjallës, edhe nuk jam, as kërsi, as kërkumësëm. Unë besoj që, jo. A ka pas njës ledëgës që të ka thonë, shabit dhirë, ha që njës të përpasa ledëgënaj. A ka pas njës? Po, po. A ku më thonë që une nuk e përfasin e të kënë, një mëntarë thjeshtë në ndekës shtatë, i këmë mjëllë dëmët pisha, qëto ku më thonë? Ko s'ku më thonë që unë menoj që jetë e ladhë, Astrit. Unë fajtona që jetë e ladhë, dhe që jetë e ladhë i LDK-s. Jo, sëmë të ladhë i LDK-s. I LDK-s? I sështë të partijet. I këtë partijës? I heqë. Po se e mbron pak me... E mbron se e di shka është.
e di shka është. E tash, por, po jo pajtonë që e dhe lalë, në regullë imi, ke gjithë që të formën në regullë është. Te lo dhe ko të ponin, unë e kumërime teknikë matë më dhe së të panë smajtë. A ne të vishë e ke ndrumë njërën, s'ka lidhë. Ndo ka, e pora, unë nuk jam të lalë. Jam të lalë e Kosovës për pjene Kosovës. Nuk e individve për LDK-sje. Po e falë, Kosova, LDK që 30 vjetë ka ndo shumë figura, të janë i shumë shukve, milajimit mishkarku, mishkatru, po s'kanë mujtë. Po LDK është akademia dhe mbrojt, dhe fund, e mbrojt mirë. Kurse financës... Unë jam themelu si degës LDK-s në Norvegji, kur ka s'ka të qanë LDK-ja. 10 herë, ose 10 herë, ma shumë... Për sa zotën një, po adhe që kja asë me folë. Ekonomike ko pas patë mirë. Pa ku LDK-s që qëmë të mirë. A damet ka lëzua së tritë, pëse s'kanë qitë ty në kryt listës para se me vazhdo me lejimi? Jo, së shpunë servilizmë, je ja ka dalë, se para se mu vendosë, se që shkon të nëminimi kërëministit, jënë kondo, do shkondoze... Po ti ma shukë i kishu këtë mese onë me qenerë. A ti ma të kam shukë, po s'pajtona politike shme ty? Ore, ore, a di... Që rrime ty, duna të shatu ti për bërë... A di ku e kiti një problem? Urdo. Ti problemin e ke shumë të malë se të vërtetën e shë veç me sytë tu. Po për të kvejtë ty me, jo, ata është baksa? Jo, po ti, më falë, ti the shukë, që une, që ku po e thamë publikisht, Jusuf Bugjovin e keni gjallë. Po? Pyte Jusuf Bugjovin, kur u themelu dega Lidhjes Demokratike në Norvegji, kusht kaftu dhe kusht e ka themelu? Në dhejtën mërë, më zbaj gore. A për vetën së përgjohin, pëse slajtë e në duke ku shkoj për letërisë? O, e ashtë tjetër më abet që përthu ti. A të përthu vetë këto, për përse slajtë? Jo, për ti përthu shukë. Në falë, a më se më konë në antori në i partije politika. Kiti informacion. Nuk thash, nuk thash. Se më konë. Shokoni dhe më konë. Po s'kumri, se nështë që a bo në komunisë. Mësë paradgjyko se ajtë që të shkrujti, që i shkrujti Ermolit, ajtë paradgjykoj e këtëseve havosi me posë thera për fune. Unë për një, kështë ka thamë. A, që është kështë? Unë e di me bërë në radafës. Dhe gjokë. Po nuk jam të njëllë i sa mështë. Dhe gjokë, nuk ashtë mirë me i paradgjyku njerëzit. I le të kësë po. Jo, shumë. Nuk ka keqë që po shumë e të lalë më konë se jo mërë e burë. E tash, me thonë të fjallë të lalë. Me thonë, ju që jeni të lalë, të lizojë duka qinja, ju dhe? Po mërë e janë. Jena, jena. Po dhe paguen me kombi. Jena, jena. Bile të lalë dhe të birë se e mërë. E ndërtojnë vetë. Janisa me e spjegu. Janisa me e spjegu. Po së latë me spjegu relacionën e kërë ministre. Edhe ministre të brendshëm. Ata një parroj. Vazhdo, vazhdo. Që pja interesant. Sa informacion. Vazhdo. Agim Veliu ka posë dhe ka morë lavdota shumë të mëlloja pej kryministret, prej kryministret Albin Kurti për punën e ti që e ka bon. Konflikti ka orë në momentin që është vendos Gjelal Sfeqla si zëvendës minister. Prej ditës kërë vendos kjo zëvendës minister, Albin Kurti mon nuk ka komuniku me ministrën e brendshëm, por ka komuniku me zëvendës ministrën. Dhe këtu ka fillu për qo... E ka njëru, rarisht. Po t'ja petë me që që agimi ka i t'fohet, po s'osh me agimi, fajtore që pune... Unë jam të kunder të në të e thoa, pëshe, se këtë veç vetër për të gjënë... Jo, t'ja tha komunikimi ka fillu për qamja, ku s'ka komuniku me agim Veliut. Për qamja me skurti dhe Veliut, ku nuk tha që është arsye kërësora jo. Nuk tha që njërë, jo, njërë, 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 nuk mundet me komuniku me zëvendës ministrin e me shkel ministrin e brendshëm. Por, unë edhe njerë po thamë, i notet, mlejfet e vjetra që i ka posë kryministri, dje pa doshtas, i tha në seancën e parlamentit Kosovës. Dhe dje pa doshtas, shumë pa doshtas, kryministri për shkak të mlejfet e tha që shkaktori kryesor i prishjes të koalicionit është marrveshja për Kosovën. E s'ki që miro ma gjatë, marrveshja tha, marrveshja e cila do të bëhet në domen e Kosovës, Kosova do të humë teritor, Kosovën do e tradhëtoj Hashim Thoqi. Kure pyten deputet se për qëfar marrveshje për bëhet fjallë, pse nuk për nxerë marrveshjen, prape bëni gofi numër 3, tha se kum po, nuk ekziston, nuk e kam. Tha për që ta është sekret. E ajë sekretin e dike, tha e kësha publiku. Dhe në mlefe siper, kur tha që më ka thonë presidenti Thoqi, hajde shkojmë në shtëpinë e bardhë edhe heqim qafe Serbinë, pra boni një gafë kur tha që unë nuk shkoj me presidentin tho që janë shtepin e bordh, asë në shtepin e kuqe e asë të gjelbërt. E ku është shpetjelë sitit për shkua? Përshëndetje, zotria Bazi. Sepse, më falë. Përshëndetje, zotria Bazi.
Po, kush është? Jam drejt për drejt nga Radio Televizioni Dugagjini. Ka pasur një postim në minutat e fundit nga Agim Veliu, ish ministri i punëve të brendshme, me një pyetje të drejtuar juve. Argati kuj është Haki Abazi? Unë jam zëdhënës kryeministri i Republikës Kosovës, në qeverinë detyrë, i votuar nga qytetarët e Kosovës në listën e vetëvendosjes, dhe atë ras zotin Veliun që ta japë përgjigjen nëse ka në fakte, në argumente e në çdo kohë për ballëmi. Arsyeja pse saksisht çfarë ka shkruar zotri Veliu është pikërisht që ju jeni përgjëruar disa herë që të bëheni antar i lidhjes demokratike të Kosovës, kështu thot në shkrimin e tij. Sigurisht që është një fushat të cilën zoti e ka filluar bashkë me Arban Arbrashin për tentuar që ta thyej besimin e qytetarëve që e dinë që kanë qenë përkrahësi më i madh i një koalicioni të shpresës në mjet lëvizjes vetëvendosjes dhe lidhjes demokratike. Sigurisht që interesat e Hotit dhe Veliut tani po ndjehen të rrezikuara për shkak se elektorati i lidhjes demokratike të Kosovës, votuesi i sinqert i Republikës Kosovës, që ja ka vënë votën lidhjes demokratike të Kosovës me kandidatën Vjosa Osmani, sot ndjehet i trajtuar plotësisht nga votimi i mocionit të brendshëm. Kjo shihet çdo kund në çdo vend. Reputacioni i treshës Mustafa Hoti e Veliu është ka bërë vetvrasje politike mbrëmë me vendimin që kanë marrë, dhe tani forma se si duan të bëjnë është që të djegin urën e një besimit mall që është ndërtuar ndërmjet lëvizjes vetëvendosjes dhe LDK-s në agjendën e transformimit të Kosovës në shtetë së drejtës dhe në luftë kundër krimit dhe korrupsionit. E kuptoj zotin Veliu që për më pak se 50 ditë agjenda e tij për ta shkatruar këtë koalicion u po e qartë edhe po shihet drejtimi se ku në fakt do të përfundojë zoti Veliu, Mustafa edhe Hoti. Ndërkohë ka shkruar kështu: njeriu i konspiracioneve që lakoi emra për vrasjen e kolonel Ahmet Krasniqit, kurse për vdekjen e burg të Astrid Deharit i bëri përgjegjës aktivistët e VV-s. Tash i akomoduar pikrisht në VV, po bën avokatin më të zëshëm të tyre duke akuzuar e shpifur ndaj zyrtarëve të lartë të LDK-s. Në fakt ai veç po e tregon fytyrën e vërtet. Hakim, me gjithë respektin më të lartë për babain tënd, i cili ishte një veprimtar aktivist i palodhshëm i viteve të 90-ta, më duhet ta bëj një pyetje. Argati kujt je? E dim se ke bërtur të marrësh bajrakun e të dëshmorë si më i devotshmi dhe më i zëshmi ushtrisë propagandistike. Për kjo nuk të jap të drejt të bësh shpifje e fyrje. Për mba huake, përfundon postimi Agim Veliut, i cili është nxjerr para 40 minutash. Më vjen keq, nuk dua të komentoj se cilën linjë. Po e kuptoj. Them zotit Veliut që babajem edhe unë e gjithë familja jemi të determinuar që me sinceritet përgjithmonë jemi në shërbim të interesit shtetit kombit tonë edhe do mbetemi aty përgjithmonë. E kam thënë që historia jonë e angazhimit për shtetin edhe interesin kombëtor ka qenë edhe do tjetë me njerëzit të cilët kur nuk e kthejnë atë në para edhe në vlerë e në interesat vetat. Zoti Veliu letë balafaqohen me historinë e ti edhe kontributin e ti edhe sigurisht që mbrëm e thashtë edhe njerë në parlament u tregua fytyra e vërtet se si në fakt për interesat tyre mbrin të Thaçi, askund më larg se sa tek presidenti Thaçi. Zotëri Abazi, të falenderoj shumë për këtë inkuadrim të drejtë për drejtë. Ishte respekt. Deshe, po, Milajm Zeka e ka një pyetje, po, cila ishte pyetje? Po, jo, më falë se jo më i zonë. Okej, okay, po e kuptoj, falenderit shumë. Nuk ka shtë puna që ashtë në zomë, po nuk ka shtë puna që aja është në zomë, sa i së është fore në zomë, po deshta mi a bon një pyetje se në postimin e ti sot që e ka posë, kanë zirë akuza shumë trauma Haki Abazi për kryetorin e lidhjes demokratike pikrisht për vrasjen e kolonel Ahmet Krasniqit. Thot, citat, që Isa Mustafa ka informacione, ka posë informacione për vrasjen e Ahmet Krasniqit, nxjerr emrat të firmave mafioze e kriminalet gjithmonë si pas Haki Abazit. Edhe desha me pyt, kur ti ke posë një informacion të tilë,
Pse shkove në koalicion me lidhjen demokratike të Kosovës? Këtë pytje ja u baj edhe lidhjes demokratike të Kosovës, pse shkun me vetë vendosjen, edhe pytjen do me thonë tjetër. Milajmë, Astrit, kemi lejmë të fundit, tash fatkeci është kjo, që të du me folë për qështet... Ja, që ka mund si shtu... Jo, për qështet politikit me folë, janë të konfirmu me dhe 7 raste. Po, a kjo është para 3 ore? Jo, 8 edhe 7, 8 ishin më arët, janë 7 raste të reja në që vinë të gjithë nga Malisheva, të dhe 6 është numri. Exact. Ta kuptojmë të pikë, tash. Një farforme, dikush, edhe neve mundëm më na kritiku, e po kritikojmë pëse po flasim për të çështjet politike, por besoj që duhet me pasë mirë kuptim edhe krejt shikuesit, për të cilët na nuk kemi fajtor për këtë prodhim të kësaj krize, për të cilën më do e mos duhet me u marr. Çështja e fokusi e shenjë edhe prej debateve televizive, edhe prej kronikave, edhe prej diskutimeve në kuvendin, qeveri, në përministrin strategji, del komplet jashtë alojës çështja e këtij virusi që po e trajtojmë. Pra, sot vetëm sot pra 8 edhe 7 janë 15 raste të reja brenda një dite që shënon numrin më të madh, domethënë të të preko me koronavirus. Prandaj kjo është qenë e para disa ditëve 26 gatrova. Unë mund me u përgjigj. Kjo është fat nuk e di çka duhet me diskutu më shumë. Po, sinqerisht po. Jo, vetëm ju tam. Ju tam juve. Po ju rregullosh, po do të thon fokusi është drejt po humbi as të temës kryesore me çka ministri Arben Mitia. Tu bëla ka çuvendi. Vetëm unë po e them diçka. Prodhimi një krize tjetër. Po të shmang për një krizë që e kima të rëndësishme, të na më rëndësishme gjithmonë. Nuk kriza politike. Nuk është kuani deri fort. Se ska nuk po duam të mbjellim. Po dona e gjithë vetë fort në dopë. Zoti Kurti, se çka kur ajo nuk është. Të ishti. Po është 3 javë, 4 javë. Jam të ishti këtë vendi thasë së rritu. Kryej apo? Nuk ka përgjegjësi. Çka kemi na shtini më të thasë? Kret kanë përgjegjësi. Kryej apo? Nuk ka përgjegjësi. Nuk po duam. Ata çka po ndodh këtë kanë përgjegjësi. Nuk po duam mbjell panik të qytetarët e Republikës së Kosovës, po duam të thoj diçka shpirtërore timen e njerëzore që un me nusën time dhe zbashku me dy vajzat 4 dhe 12 vjetë që jemi mbyll në burg shtepijak, gjithë ditën e lume e lutemi vetëm të lumit zotë mësë me nara kjo smundje, sepse nesër me morë unë koronavirusin, pëse shkojnë spital kurën e kurës, pranoj me vdekë në shpe. Në 2 milion banorë i kemi vetëm 95 shtretër. Dhe unë kam informacione. Aspirator. Po dhe? Qështë atë ka një aklimi. Qështë atë ka, spitale ka raporte tjera. Spitale ka jo, po, aspirator. Bravo, me oksigen. Me aspirator, po, pani. E dyta, në duke unis nga ajo që ka ka bon qeveria e kalume, Ministria Shëndetsis, Urani Smojli, që nuk morë fare me shëndetsi, dhe që nuk i kalume, kur gjë kësoj qeveria në kocën e vetë, unë, nuk kam fëtyr, moral dhe dignitet me kritiku qeverin aktuale. Sepse ministri Vitia ashtë sikur Lumir Abdigjiku, sikur plët ministrat tjerë janë në krytë dëtyrës dhe për mendimin tem. Të gjitha vendimet të cilat i ka morë Albin Kurti dhe qeveria Kurti, mrena për mrena teritorit të Republikës Kosovës, e kanë mbështetjen time 100%. Gjdo vendim ka qenë me ven, por une kontraditat e mija me Albin Kurtin i kam vetëm politike në jashtme dhe të qështja dialogu. Vetëm pak, Astret Haraqi e ka dhe një mesaj për ty. Tash vjen nga Vjosa Osmani. Nga Vjosa Osmani, më shkruan kështu. Vjosa Osmani më shkruan kështu. Njëftoj e Astret Haraqi në studio që do të apadis për shpifjen e ti të shmendur që kinë se unë ka marë burs apo qka do tjetër nga Shim Thaqi. Bursa ime ka qenë nga Qeveria e Shteteve të Bashkuarat Amerikës, asë një cent nuk e ka marë nga institucionet e Kosovës. Do pa ditesh për këtë që fare keni deklaruar, sa po më shkruajti Vjosa Osmani. Pa dita, a mjërët dëshmi, shako të në televizion? Po. Ska problem, i gatë që vim. Ule, nuk thashtë që ka marë, mas po e... Ja ka folë publikisht televizor për akamirë. A pëse ka folë i shpirë? Dëshmi marë, vishë kime përsërit i përkërori. U falë e sekund. Kur zhë tjetër, me të rekë mos munësh. Oke, a kom thonë? Se ke thonë. A dokumenti? Nëse ki dokumentin regullë është. Nëse ki dokumentin së kërëve me bo pyqë. Që me duna me ta përsejit. Zëti me duna me ta përsejit ty tash. Që me bojë, tash ti të ladhe i Vjosa që mune, këtë rast. Unë thash, në ko fatme se di ku ka qenë kretaj shtetit. Hashim tha që ka qenë kryeministër dhe negociata partneriteti që kryu me qeverinë amerikane, për me qiu studenta e ka shkru zëti Thaqi. Nuk thash e ka parët. Që e në gomë njërë, që ka më të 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 të
Edhe nëse na thoj ja vetë pa dipomi. Për të fol për konstruksion. Ne pyeta 2-3 herë të pyeta pse po e lidh këto. Normal, normal. Po ju bre, jo se qiroj, so bre se tash kam replik. Jo, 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 jo. Ja, po normal se më tha të lall. Jo, po ti më tha më të lall bimëllimin, thashë. Ne kës ti supajtove. Tash asus po pajtonë që unë nuk jam dërrat i kërkuit të street. Po ti do të bëj të shajë ose sulm tosh. As i katër veselit, as i bin kur televizion. Unë më ka thënë që kam televizion. Si ka bënë shpejt. Tjetër temë që s'po të konvenon çka im të folun. Okej. Okay, unë më duhet të thonë nit vërtet që ti s'po të konvenon. Edhe shumë njerëz vendet të kës s'është të konvenu kjo çka im të thonë. Se përcakton as as street Raçia, as Agim Veliu, as Somostafos, kërkush hiç. Pozicionin e vjosë Osmanit në LDK, kuptojeni këto. E përcakton elektorati që voton. As rolin ton se përcaktoni Somostafos Veliut, po, ta përcakton elektorati, po, për shëtojnë sot jo ku je estrit. Po, se ki dojnë po, votën skifi tu, je ku je. Tjetra, jo, dëgjëm, tjetra, ta është dojnë dhe në fund. Ula. Se kur është puna te lodët me pas pak kujdes, unë nuk përfaqësoj ku zhuk tu, po, me i diskutimin me ty. Nuk e mbrojta, unë e dhash një qëndrim temin. Ti më fyve, se ta i ka fojnë televizion. I ka fojnë televizion. Po, po, dhe se ti pyte, ti sa pyte, tha kështu, që kjo a fola e thasha, ti e tha në televizor, normalisht është fakt. Se to e fol publikisht. Po. Edhe kur ta fol publikisht, kemë pas parasysh, kemë pas parasysh pasojën që më, që mos televizion. Tjetra, unë dita që mos televizion. Tjetra street. Unë ta thash nisan, unë e dhash në mendim tani. Po e përsëris, nuk jam të lall i kërkujtesh. I flas gjona çysh i shoh, edhe as nuk dikon apo kërkujtesh. Po. Ajo çka ka ndodh, e shpjegoj edhe më lejmi, po e përsëris prapë. Ti ke drejt mi thon, çka mendon? U s'kam drejt mi thon. Jo, jo, nuk e thash asnjëherë këto. Unë vish po të përgjigjna ndaj një pa vërtetë që ma tha, shojmë kokën e talallit dikujt. Unë përdoj për arsyet që kjo nuk është e vërtetë. Ajo që ka ndodhur me Vjosa Osmanin, duhet më respektu për LDK-s, për kundërzi. Po që do keni apo kërtoja parlamentit? Do me thonë, tjetra, ajo nesër mbanë zgjedhjet, hynë në zgjedhje, nuk i merë votat, edhe përfundon pra karrierës së politike. Po kurse ime për të studiuar në shtetet e bashkuara të Amerikës e kam fituar para se të filloja e të punoja punë për fatmirësi diun. Bursa ime ka qenë direkt nga shtetet e bashkuara të Amerikës, por ajo program i përbashkët me institucionet e Kosovës. Ka pa, a tash jemi gjykat, s'po do mi tjerën, fol gjykat atë. Në rregull, po. Gjykat apo, mos po e kuptoj. Vetëm se me e sqaruar atë çfarë ka kesh kuptime këtu. Shihim që gotë, s'kom problem. Unë e sakto shukruj. Shukruj, unë e në regullit, më nështë të mërë, ta që aki drejt të me thonë. Unë s'kom tonë. Vëdhe me së qarove një pozicion të më, në regullit. Mu më rëkeqë, se e në një vetë të fyllë që kom tha që se ka fojë televizion. Unë e dita se më është piktu. Unë të fyllë, jo, që të tashë më të të lalë. Qëto rëngova? Nëse ki kesh kuptu, unë kërkoj falë. Unë thashë, absolutisht që është fakt. Absolutisht që është fakt sepse do folë publikisht. Po që të di me... Pyte është fakt asështë. Po që të di që... Vendin që ti fletë publikisht, balafaqosh edhe me një pasoj që më nëshme e posë. Fidan, për informacionin... Do të shihemi në gjykatë, po thëtë, po e konfirmuar. Për informacionin... Për informacionin tanë edhe të Ermalit edhe të teleshikuzve... E kam një lajm të fundit. Është shumë i rëndësishëm. Okay. Është ndërma të rëndësishme. Okay. US Department of State, we want to make it clear, there is no secret plan for land swaps between Kosovo and Serbia, as some have speculated. Special Presidential Envoy Richard Grenell has never seen nor discussed such a plan. Nuk ka shkëmbim të territorëve mes Kosovës dhe Serbisë. Nuk ka... Po departamenti amerikan i shtetit. Po pse ka bue, na sot dal grye kushtetit vetë gjë për të sa tash. Ermal. Ermal. Do të ju themi diçka. Edhe po ajo të bëni këta. Ajo të bëni këta. Unë dje kur e kam marr atë dokument, i cili me shumë drejtë e tha Fidani ekziston për telefonat e shumë njerëzve. Po. Dhe që nuk është sekret. Mas pori jëmë konsultu me disa diplomat, dhe mas konsultimeve kam guxu me bo atë hyrjen e përshkrimit të dokumentit, që kam thonë që këtë dokument ashtë që shko qef presidenti tho që me tho fake news. Po, skandalozë është, se, për fake news është skandalozë, e, kush në ka shkuat? Por, dëshiroj të ju themi diçka. Ne të pakten që jemi njerëz publikë, edhe Astriti në studio, edhe unë edhe gjithë ne, të ruhemi sepse ta etiketosh dikend, duke i thonë që je autoparlant ose të lalli Vjosa Osmanit, ose i kujdo qoftë, ashtë bon kultur e përgjithshme, komtare ju unë jam i thonë njerit
ti e i shitën. A di çfar komentesh marrun, çka do që shkruj? Që se shkruj mirë për Albin Kurtin, që par dje ja komuru ditlindjen. Plot më kanë shkru, e pas kënë gjyte Albine. Shkruj diçka, analiz baj që unë tham që unë nuk pajtoj me konfrontimin Albin Kurtit që ka bo me grenelin e me shtepin e ba. Ha, e so po të pagu në ashen thoqi. Pse ka hy një kulturë? Pa, dim se këpë ndodhë kjo. Së të disha, pe disha ki bo shpeshe të këtimi me lejtë. A? Ki e të këtu vetë shumë shpeshe një. Kanë për shumë. Pa njërë, plët ke për me namna qovë që ki pasë rësye, qovë që ki pasë faktë që ki pasë. Për shumë, për shumë. Lista gjykatës, kjo kam e shku këtu, kjo kam e shku këtu, kjo kam e po këto. Pse çka ti ti kitim edhe sot ke bo, Borelli këto, këto, a bën? Po, do të thon, ve shumë gabim je. Për ty përbëjnë ato lajme, përbëjnë edhe fakte. Po për ti kam përbën etiketim. Tash je dakord. Tash po. Po them, nëse ka ndonjëri për etiketim me numër 1 milion, sinqerisht po do të thon. Ja, jo, kjo arrim etiketu. Kjo kënaqë shtoj etiketu njerëz. Ja, fidan këto, ja bën ja. Fidan, ky e tha fidan, po e përzin lajmin me ramen. Jo, bre, unë, a një veç ka tash, jo, ti mund është mi pas fakte. Më falë. Por tjetër mund me ditë që se janë fakte, edhe normalisht që preket prej një etiketimi që ja banë. Po, më falë, bitë ti, ty një etiketimi banë dhe kja bazë e gjatë sa i studio, a di shka i tha? Qka i thash? Tha paranoik, alucinacione, qa si tha? Ju, mre, unë po gabon. Ashtë si konspiracione hinë jo, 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 jo. Unë edhe kjo është një etiketim, mos ta harrojmë. Qyre incizime, qyre incizime, gabim me ke. Oke, apo se ti do kem na ti më rejm, s'ka më vonë të shumë gjëse. Qyre, më fal, vetëm në sanë rrah. Jo, vetëm ta, jo, jo, unë s'po do të bëj problem. Jo, s'po ços të keta. Më fal, unë reagova për përgjigje. Nuk po du me anal më lejmë pikë të drejtës me fol për njerëz. Jo, jo. Është drejtë jo, njerëz më gruaja pun. Sa për mos ka zot të tjerë që po të keto njerëz, s'ka nevojë. Kanë akuzuar. Ose si element që po. Ky tha, po si ishi për mua. Apo më lejmë çfarë sekond. Se lojmi për gjykot speciale kush të shkon te ka etiketim sipas teja? Etiketimi figurave. Po në që se keti një dokument etiketim ashtë? Live qka tash, ti mund është me pas dokumentin që njerës nuk e kanë, se din, për ta përbën etiketim. Po e ke pështil o burë, jo e ke pështil, jo e ke përzibre, e ke përzibre. Unë e thash që Astriti kur të tha që ti je, qka të tha, i vjo së smani, po. Unë sonte, për Hakea Bozën, vishë një lafe këmë thonë, për mendimin tim, ka qenë koronavirusi i qeverisë. Po jo paranoj. A sot e ke etiketim kjo? Jo, kjo janë vlerësimi ime. Po etiketim është të thosh koronavirus, problemu ku na i pse i mprish? O bua ka stili, sa ai ka sti. Po je ti etiketim terme. Kjo janë vlerësimi ime. Ka me mos kopë me etiketim. Jo, na, po na njerëz se vlerësojnë. Po e po problemi. A po a mos edhe problemi. Ai ishte për mua, ka problemi unë. Po. Tha që ti ku. Ju pas ke problemi ti. Po ti ke shembull ishte anisë. A ka mundsi lla publikisht për kërkoj falje? Jo, po shkoj ato tër të lart. Po nuk ta fash me qëllim negativ. Po po gjë, kombe që unë. O kurak. Jo, jo, nga. Atë do të janë ndërpreva, dëgjoj, vështirë se ka. Atë janë ndërpreva në shpjegim që bat me bo Milaimi. Ja nisi, unë vetëm i thash. Po, atë po thosë se ka, po kjo nisi për mua. Po, jo, jo, unë më rrai që do të më dhani 2 minuta Milaimit me krye në fund që tash ka nisi. Po, me ty Ermolit, me ty Ermolit që në qoftë se e qesim kontestonin e që këtë që po e them unë, tash është ran ose fabrikim ose keç kuptim, qysh e the ti, qysh Ermoli dhe ti kam folur në diçka dhe keni kërku emra prej meje. Për shkak se unë kam thonë që sipas listës cilën unë e posedoj, do të shkojnë në gjykat me u morën pyetje, ju më akuzu, nuk ka është bre etiketim. Amo, që flet për emra, po ti e ke si fakt. Ti e ki si fakt për ta së përbëjnë fakt. Unë nuk marë me një definicion. Orë regullë, është regullë. Orë pajtoj me pjesën e dytë. E kuptova rënsi, e kuptova që ka të është me thonë. Pjesa dytë, ajë që na dëgjonë, ajë që na dëgjonë, dhe që a kunder Milaimit, thë qërë kjo rënci, qërë kjo spekulanti. Po, qëtojnë të të thonë dhënë. E, që ta është kjesë qarë. Qështu të thonë dhënë. Më falë, vetëm unë, a di para kuj kam përgjithsi që ka flasë. Vetëm para Zotit, informacionit dhe grusë time, që mund me më mshelë derën ku shkoj të shtëpia. Që ta dish ti, i doshur Fidan, unë nuk e ndroj mendimin për 2 milion vota. Unë se ndroj, unë e fare bre nuk manin për votat e dilingjive, e të faqezive me folë unë ata që shdojnë. Apo e thodhë një të vërtet, debatën e fundit për esë me hinë lisë gjëdhore. Ata kom thonë që ta? Po.
që ti se do dash po bëhet deputet. Bravo. Je do dash me provu çështë vetë. Ta konfirmoj. Bravo. Bravo. Kryj, ta konfirmoj. Edhe ta kushtoj drejtësia Petra Roma. Faleminderit shumë, miq të dashur. Ky është emisioni Debat Plus për sonte. Takohemi nesër në orën 20:30. Më duhej ta përfundoja kështu për shkak se kemi kaluar për 17 minuta kohën e paraparë për emisionin Debat Plus. Vetëm pas pak vije speciale për Covidin, për COVID-19 apo koronavirusin. Durrëntina Isufi me Dugagjin Maliqin, Dugin e shihni Durrëntina prapa atje bashkë me kamermanët dhe regjin, të cilët janë në përkujdesje të çdo gjë që do të transmetohet në mënyrë speciale për koronavirusin. Ndërkohë i falenderoj të gjithë stafin i cili është duke mundësuar dhe është duke punuar gjatë këtyre ditëve me një staf, po e them, 1/3 e stafit duke punuar në këto ditë të jashtëzakonshme e shumë të tjerë të cilët po punojnë nga shtëpitë. Jam përjetëminjos për punën që jeni duke e bërë. Nuk kam se si t'ju falenderoj më shumë se sa kaq. Shpresoj që në ditë mira takohemi më mirë.